Mirëmëngjes nderuar miq, mirë se vini sërish në Dita Jonë, është ky një tjetër takim me emisionin e A2 CNN për të filluar një ditë tjetër së bashku. Unë jam Alona Minga. Unë jam Blendi Sale, mirë se keni ardhur në program edhe për sot, është e martë, data është 12 shkurt. Ne mirëpresim në Dita Jonë ndërsa bëni ganti për ditët tuaja me gjithë informacionin e nevojshëm sot në mëngjes, motin, trafikun, lajmet, gjithçka. Kështu që ja ku janë disa prej titujve kryesor të gjërave që do trajtojmë sot në Dita Jonë. Siguria ushqimore është një temë e cila natyrshëm zgjon interes dhe shqetësim tek secili prej nesh. A janë standardet dhe cilësitë e duhura në produktet që blihen në tregjet ushqimore? Ç'mendojnë qytetarët për produktet që zgjedhin dhe si përpiqen të shmangin rreziqet që mund të vinë nga produktet jashtë standardit? Ne do të kemi në lidhje direkte me gazetarin Marilyn Mulla për të mësuar më shumë në një nga pikat ku natyrisht edhe siç është edhe pazari i ri, pra ku edhe tregtia është më e shumtë. Të qëndrojmë me këtë temë, sepse produktet e ofruara në treg janë vetëm gjysma e medaljes, por edhe zgjedhjet dhe regjimi i dur ushqimor janë gjithashtu shumë të rëndësishme. Cilat janë gabimet që shqiptarët bëjnë në dietat e tyre dhe cilat janë disa prej prodhimeve të shëndetshme që duhet i sjellin më shpesh në tryez? Për këtë do të pyesim dietologen e njohur Blerina Bombaj, që na bashkohet në studio pas pak. Do të qëndrojmë te kjo temë. Një studim i shoqatës Albanian Food Industry nxori në pas se produktet që konsumojmë çdo ditë në tryezat tona, në një pjesë të mirë të rasteve dështojnë në testet e sigurisë. Të pakta janë ato ushqime të cilat nuk kanë shfaqur probleme dhe përmbushin standardet e kërkuara. Do të flasim pas pak me Edona Bilali nga AFI për disa nga rreziqet kryesore që ata zbuluan në tregjet tona ushqimore. E pra një temë shumë e rëndësishme kjo e sotmja, e cila prek secilin prej nesh, prandaj do të sugjeroja që të qëndroni shumë pranë me Dita Jonë sot gjatë gjithë programit, sepse është gjithçka që është e rëndësishme për shëndetin e familjeve tona dhe fëmijëve. Le ta quajmë që emisioni sot do të jetë një segment i gjatë në lidhje me këtë temë që duam ta kapim nga këndvështrimet të ndryshme. Por le të ndalemi paksa tek kjo datë, është data 12 shkurt. Çfarë shënon kjo datë në histori? Ne do t'ju paraqisim disa prej ngjarjeve të vendosura natyrisht në bazë të një rendi kronologjik të ngjarjeve, jo sipas rëndësisë, sepse e marrim pikërisht nga ngjarja e parë që ka ndodhur në këtë datë edhe zbresim më poshtë. Kështu që le të fillojmë njëherë me ngjarjen e parë. 1850 është viti kur dorëshkrimi origjinal i fjalimit të lamtomirës që mbajti presidenti George Washington në Paris së Bashkuara u shit me një ankand për $2.300. Do të shkojmë në vitin 1912, Xian Tung, perandori i fundit i Kinës, u detyrua të heqë dorë nga froni në këtë datë, për shkak të revolucionit republikan të Sun Yat-senit. Një qeveri provizore zvendçoi dinastinë Manchu, që mbante fronin prej 267 vitesh dhe i dha fund 2000 vjetëve të sistemit perandorak në Kinë. Perandori i dorëhequr ishte 6 vjeç dhe u lejuar të jetojë në qytetin e ndaluar me emrin Henry Puji. Pak të vështirë si emër. 1919 me një ceremoni madhështore u mbajt varrimi i Ismail Qemalit. E gjithë popullsia e Vlorës ishte mbledhur në skel në orën 10 paradite. Trupi i pajet i Ismail Qemalit nga ndërtesa e komandës që ishte baza navale u vendos mbi shtratin e topit dhe që aty korteu i madh u nis drejt qytetit. Do të shkojmë në vitin 1924 ku Calvin Coolidge u bë presidenti parë amerikan i cili mbajti fjalim në radio. Një ngjarje e madhe me sa duket edhe kjo. Pra i pari sigurisht po. Shumë mirë. Calvin Coolidge, si Calvin Klein. Është 1950 viti kur Albert Einstein paralajmëron botën për rrezikun që mbart me vete bomba me hidrogjen. Do të shkojmë në vitin 1961 në këtë datë Bashkimi Sovjetik lëshoi në hapësirë anijen kozmike Afrodita 1 drejt planetit Afrodita, ku e shikojmë edhe pikërisht në këtë foto e cila na çon në vitin 1961, pra në datën e sotme. Anije kozmike. 1994 ishte viti kur piktura Scream apo Ulërima nga Edvard Munch u vodh në Oslo. Scream është realizuar nga piktori impresionist në vitin 1893 dhe mbetet ende njëra ndër më të njohurat në botë. Shumë e identifikueshme. Piktura Scream madje janë tentuar disa herë të vitet. Do të shkojmë në vitin në 2002, pra në këtë datë në 12 shkurt nisi dhe gjyqi kundër Slobodan Miloševićit në Hag të Hollandës. I njohur si kasapi i Ballkanit, Milošević akuzoi për krime lufte dhe genocide në Bosnjë, Kroaci dhe Kosovë. Milošević e mori përsipër vetë mbrojtjen e tij dhe e vdiq 4 vjet më vonë në qeli para se gjyqi të përfundonte.
Kemi disa ditëlindje për ditën e sotme, data 12 shkurt, ju urojmë gjithë atyre që kanë ditëlindjen sot gëzuar. Por gjithashtu në këtë datë ka lindur në 1809 Charles Darwin, shkencëtari anglez, i njohur për teorinë e tij të evolucionit, e cila shkaktoi revolucion në mënyrën se si njeriu sheh veten edhe sot e kësaj dite. Ai u nda nga jeta në 1882. Një tjetër ditëlindje shënon në këtë datë, në vitin 1809 lindi Abraham Lincoln, presidenti i Shteteve Bashkuara të Amerikës. Abraham Lincoln do të mbahet mend si presidenti që jeta fund skllavërisë përmes luftës civile. Lincoln vdiq në një atentat në vitin 1865. 1968 ishte viti kur lindi Josh James Brolin, i cili u lind pikërisht në këtë datë. Pra, Brolin u bë shumë i njohur për filmin The Goonies në vitin 1985 dhe rolin në filmat No Country for Old Men apo W, ku luan rolin e ish-presidentit amerikan George W. Bush. Brolin ka fituar një çmim Oscar për rolin e tij në filmin Milk, ku luan me Sean Penn. Pra këto ishin edhe datëlindjet e ditës së sotme dhe gjithçka që lidhen me ngjarjet më të rëndësishme që shënojmë pra në datën 12 shkurt. Por të kthehemi paksa tek pyetja e ditës. Duke qenë se, siç edhe tham, emisioni sot do të jetë një segment i gjatë për sa i takon të sigurisë ushqimore, ne donim të bënim një pyetje shumë të thjeshtë dhe kemi hedhur atë në faqen tonë në Facebook dhe në Instagram, sa të sigurt ndjeni me ushqimet që konsumoni. Donim thjesht të dini mendimin tuaj, opinionin tuaj, duke qenë se natyrisht është një temë që na prek pak a shumë të gjithë dhe jemi të paktën 3 herë në ditë. Të paktën 3 herë në ditë, vërtet, dhe jemi shumë të ndjeshëm ndaj kësaj, kështu që duam të dimë opinionin tuaj, do të kemi mundësi në bisedat që zhvillojmë këtu në studio me të ftuarit tan për të kuptuar edhe për të komentuar natyrisht opinionet tuaja. Pra, sa të sigurt ndjeni me ushqimet që konsumoni. E gjithashtu ndoshta edhe diçka mbi, si thua, zgjedhjet që njerëzit bëjnë. Pra, se ku ti shkon? Kujt i besosh në fund? Kujt i besosh, po, sepse ka njerëz që i blejnë produktet direkt, janë të lidhur, po themi, me fermer, ka nga ata që ende shumë pak fatmirësisht zgjedhin që të blejnë në trotuar, po ka edhe, po themi, stabilimente më të sigurta ku mund të kërkosh diçka më shumë. Kjo është pra pyetja që ne duam ju kërkojmë opinionin tuaj, ndërkohë ne është momenti tani të lidhemi me studion e lajmeve. Është atje Erioni, i cili me siguri edhe ai duhet të besoj përpiqet të hajë shëndetshëm edhe nga sa duket ai ha shumë shëndetshëm. Nuk e di, Erion, mirëmëngjes në radhë parë. Sa Ulona, mirëmëngjes Blen. Cili do të ishte opinioni yt shkurtimisht në lidhje me këtë temë që ne duam të diskutojmë? Gjithmonë më kërkon shkurtimisht, sot e bie më shkurt se kur. Shkurtimisht vetëm për lajme flesh, kështu që edhe për gjithë tua flesh. Dua të them nga dita në ditë ushqimet bëhen më të bukura dhe më pak të shijshme. Mirë. Është këndvështrim të Interesante filozofike, po. Gati si ato frutat plastike që janë gjithmonë të freskëta. Fiks. Mirë, linja për ty atë. Faleminderit. Drejtandajti, një prej njerëzve më të rrezikshëm të botës së krimit, me autorsinë e vrasjes së 4 policëve në krye të detyrës dhe shumë akuzave të tjera, i ka shpëtuar dënimit me burgim të përjetshëm fal gjykimit të shkurtuar. Vendimi i 9 shkurtit ka nxitur shumë reagime nga faktorët politik në vend, por edhe ndërkombëtarët. Presidenti Meta i kërkoi dje prokurorisë dhe Këshillit të Lartë Gjyqësor që të vijnë në lëvizje për hetimin e vendimit që shpëtoi nga burgimi i përjetshëm, ndërsa ministrja Jonë paralajmëroi hetim disiplinor dhe shkarkimin e tyre. Partia Demokratike ndërkohë ngre pyetjen, ai shantazhoi drejtandajti gjykatësit. Prokuroria ka kohë deri më 10 mars për të vendosur nëse do të çojë për gjykim dosjen ose do të mbyllë hetimet për ish-ministrin e Brendshëm Samir Tahiri. Në seancën e dytë që u mbaj dje, gjyqtarja Liliana Baku pranoi kërkesën e ish-ministrit të Brendshëm për mos shtyrjen e afateve të hetimit, duke caktuar për prokurorin një datë pasi sipas Tahirit ai priti një vit që drejtësia të fliste, ndërsa risolli në vëmendje dhe se çfarë duhet qytetarëve të përballojnë në rast se kanë gjyqe të tilla. Qeveria po shkatron qëllimisht universitetet publike për t'i privatizuar. Kjo është akuza e ngritur nga një grup pedagogësh të Universitetit të Tiranës, të thirrur në një seancë dëgjimore në Komisionin e Edukimit, që shprehu gjithashtu disa nga problemet e ligjit që ka shkaktuar kolaps në universitete, por edhe me vendimet e qeverisë gjatë protestës së studentëve. Në mbrëmje ndërkohë u ndal bojkoti në Fakultetin Juridik dhe auditorët u liruan për zhvillimin normal të mësimit, që deri më sot është zhvilluar në klasat e shkollës së mesme Petronini Luarasi. Majoranca dhe opozita votuan unanimisht në Komisionin e Ligjeve projekt ligjin për ratifikimin e protokollit të antarësimit të Maqedonisë së Veriut në NATO. Republikani Fatmir Mediu dhe demokrati Gen Strazimiri u treguan të kujdesshëm të vinin në dukje qëndrimin mbështetës të opozitës, ndërsa specialisti Fatmir Xhafaj nënvizoi rolin e Tiranës në mbështetje të faktorit shqiptar në Maqedoninë e Veriut.
Heqje taksash për nënat me 4 fëmijë dhe falje të kredive. Në këtë mënyrë, kryeministri hungarez Viktor Orban synon të nxjisë lindshmëri në vend. Kjo sipas udhëheqësit populist është një mënyrë për të mbrojtur të ardhmen e vendit, pa u varur tek emigracioni. Po jetojmë në një kohë ku gjithnjë më pak fëmijë lindin në Europë, tha ai. Për perëndimin përgjigjja është emigracioni, por ne nuk na duhen numra, kemi nevojë për fëmijë hungarez. Popullsia hungareze ndërkohë është kurrur me 32.000 persona në vit. Ishte gjithçka për këtë hapësirë të parë informative. Linja sërish për ju në studio. Shumë faleminderit Erion për gjithë informacionin që ofron tani në mëngjes. Zonë zotrin, ne do të vjojmë më tej, pikërisht me këtë segment për që të dobishëm për gjithë ju. Shikojmë se si do të jetë edhe situata sinoptike dhe moti mbi territorin e vendit tonë për ditën e sotme. Për këtë arsye ne kemi këtu në studio dhe sinoptikanen e Adysynen, Tanja Porja. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Në fakt, deri në mesditë nuk është se presim ndonjë rrezë dielli që të shkëlqejë, konkretisht. Së pari do të vijojnë vranësirat në të gjithë territorin, rreshjet janë të pakta dhe të lokalizuara kryesisht në zonat qendrore, por edhe në jug, rreshjet do bërë në zonat malore juglindore, ndërkohë duke afruar mesditës, pres një përmirësim të dukshëm të motit, fillimisht në zonat veriore, gradualisht në qendër dhe në jug. Sigurojmë që nga pasditja dhe tutje, moti do të jetë kryesisht i kthjellët, vijojnë kthjellimet dhe gjatë ditës së nesërme. Kthim tek situata termike pasi ka patur një rënje me 3-4 gradë në mëngjesin e sotëm, duke shënuar -4 gradë vlera më e ulët në rang territori kjo në verilindje, diku tek -1 është ende në -1, -2 është ende në juglindje, pasi valet të ftohtit shtrihet akoma më shumë nesër. Ndërkohë, sot në mesditë presim maksimumi jo më shumë se 13-14 gradë Celsius nga 17 që ishte një ditë më parë. Rënja do të vijojë edhe gjatë së mërkurës në të gjithë territorin shqiptar, presim -5, -6 gradë Celsius në zonat malore, në zonat të thella edhe -8 gradë Celsius, ndërkohë zona e ulët dhe bregdetare përfshirë qytetet kryesore si Shkodra, Lezhë, Tirana, Elbasani, mase Elbasani pak më ftohtë, por Fieri dhe më pas pjesa e jugperëndimit, temperaturat do të zbresin në 0 deri në 3 gradë gjatë mëngjesit, kjo të mërkurën dhe të enjten, ndërkohë në mesditë jo më shumë se 12 gradë Celsius. Shkurtimisht rreshtet largohen në pjesën e dytë të ditës, pas mesditës së sotme. Pra pas mesditës, nëse deri tani kemi pak largohen rreshtet, ulen temperaturë, do të thonë ndihet akoma më tepër rënja e temperaturave. Rëndësi ka që të dali dielli. Kjo është më e rëndësishme. Faleminderit Tanja për informacion të parë gjatë ditës. Super. Ja po dëgjuam edhe se çfarë është e rëndësishme për motin për ditën e sotme. Ne do të shkojmë për një moment edhe tek sporti, e do të kujtoj se pas sportit do të shohim pak edhe se si është situata në trafik në kryeqytet. Po, është një informacion që të tërë e duan apo përpara se dalin nga shtëpitë e tyre për të parë se si mund të lëvizin për të arritur destinacionet për të shkuar në punë apo për të përcjell edhe fëmijët në shkollë. Mirë, tani do të lidhemi sërish me studion e lajmeve. Kemi atje Kristin i cili na jep si çdo ditë informacionet nga fusha e sportit. Atëherë Krist, mirëmëngjes edhe ty. Mirëmëngjes Aulona, mirëmëngjes Blendi, mirëmëngjes të gjithëve. Linja për ty. Lajme të gëzueshme sa i përket dashamirësve të futbollit, sepse sot rikthehet UEFA Champions League. Kompeticioni më prestigjioz për klube është në fazën e 1/8, atje ku shorti ka rezervuar duele tejet interesante. Në Old Trafford, Manchester United, Paris Saint-Germain është super sfida e mbrëmjes së sotme. Skuadrat vinë nga një ecuri mjaft e mirë në kampionatet respektive dhe gjithçka është e hapur. Megjithatë, anglezët duken të favorizuar pasi parizjenët janë të gjymtuar në repartin e sulmit. Pas konfirmimit të mungesës së Neymar dhe Edinson Cavani është në dyshim të madh pas dëmtimit të marrë në kampionat. Sidoqoftë, emri i skuadrës çerek finaliste do të mësohet vetëm pas 180 ose më shumë minutash lojë. Sfida e gjitha për të ndjekur do të jetë edhe Roma-Porto, e cila luhet gjithashtu sot. Italianët, gjysmë finalistët e edicionit të kaluar, bërritën në këtë raund si të dytët në grupin G pas Realit të Madridit. Trajneri Di Francesco do duhet të bëjë pa shumë titullar për shkaqe dëmtimesh. Përballë tyre do të jenë portugezët e Portos, të cilët nuk kanë pësuar as edhe një humbje në fazën e grupeve. Porto u rendit e para në grupin H me 5 fitore dhe 1 barazim. E kaluara e këtyre dy skuadrave flet për Dragonjtë e Portos, të cilët nuk janë poshtur kurrë nga skuadra e Romës.
Për herë të parë në historinë e UEFA Champions League do të aplikohet teknologjia në fushë. Duke nisur nga takimet e sotme, video asistent në referi do të jap një dorë gjyqtarëve në rastet e dyshimta. VAR nuk do të shfaqet në monitorët e stadiumeve për të shmangur polemikat dhe pakënaqësitë e tifozëve, ndaj do të shihet vetëm nga arbitri kryesor i takimit. Teknologjia do të ndërpres lojën vetëm në rastet e golave, ndërhyrjeve në zonën e rreptësisë, kartonave të kuq dhe gabimeve në identifikimin e lojtarëve. Nis po sot edhe faza play-off për një vend në 1/16 e UEFA Europa League. Ndryshe nga çimi mësuar të shohim, kjo fazë Europa League do të nisë më herët, ndërkohë që në ndeshjet e tjera do të vijojnë normalisht ditën e njëjtë. Fenerbahçe Zenit Shën Petersburg do të hap raundin e 1/16. Rusët janë fituesit e grupit të tyre, ndërkohë që skuadra turke e Fenerbahçes u rendit e dyta në grupin D pas Dinamos Zagrebit. Kjo do të jetë gjithashtu era e parë që këto dy klube përballen me njëra tjetrën. Kaq sa i takon kësaj hapësire sportive, ne do të rikthehemi vetëm pas pak. Faleminderit Krist. Faleminderit Krist, do të shkojmë më tej tani, do të shikojmë pak edhe se si është situata e trafikut sot në mëngjes në kryeqytet. Do t'ju ofruar juve këto pamje, të cilat vinë në këto momente. Këto pamje që përditësohen çdo 30 sekonda nga disa prej kryqëzimeve kryesore në Tiranë sot në mëngjes dhe siç mund të shihni ka trafik të moderuar, tani është ende si thua para se të shkojë ora 7:38 kur edhe është piku. Hyrja të paktën e rrugës së Durrësit, pra Doganës Tiranës duket relativisht jo shumë e ngarkuar, ndërkohë që ende e kalueshme. Nuk po shikoj ndonjë situatë, le të themi, problematike për momentin, të paktën në pikat më të nxehta të trafikut, pra duket se lëvizet akoma lirshëm. Kemi parasysh që ora është 7:16 minuta, kështu që qyteti ende po zgjohet. Do të shohim këtë hartë, nëse na lejon, do të për të kuptuar ndoshta po tregon më mirë siç vjen dhe informacioni në kohë reale. Fakt përmes telefonëve të gjithë atyre që janë në rrugët, po. Ku mund shikosh me të gjelbërt, pra aty ku trafiku kalon lirshëm dhe pastaj me portokalli, kuqe të errët apo vishnje, aty ku është më ngarkuar duke shkuar deri sa. Duket relativisht i kalueshëm. Po shikosh tek si thua nyja midis rrugës Dritan Hoxha dhe Teodor Keko, pra unaza e re ose ajo që ishte Shqiponja, atje shikon që ka shfaqjet e kuqe dhe portokallia që ka filluar nga Kesa. Unë pres që për pak minuta e gjitha ajo pjesë ose të filloj të tregoj portokalli për shkak se do të ketë ngarkesë në unazën e re, siç zakonisht. Dhe siç ndodh në fakt është një aks i ngarkuar gjatë ditës. Mirë. Okej. Ky është një informacion që donim ta ndanim me ju natyrisht. Absolutisht, do ta shikojmë edhe pak më vonë, shikojmë se si është situata në trafik përpara se ju të dilni në rrugë për të sjellë më të fundit, ashtu siç ju nevojite. Ne do të largohemi në një ndërprerje shumë të shkurtër tani, me këto pamje të Tiranës dhe kthehemi shumë shpejt në titujt kryesor të disa prej mediave online. Okej, rikthehemi edhe një herë këtu në ekranin e A2CNN. Ky program është Dita Jonë, unë jam Blendi bashkë me Olonën, çdo mëngjes me ju nga ora 7 deri rreth orës 8:45, zakonisht marrim edhe pak më shumë kohë. Por donim tani që të ndajmë me ju disa prej titujve kryesor në mediat online, duke nisur sigurisht nga faqja e televizionit tonë është a2cnn.com. Po, është pikërisht a2cnn.com, faqja që do të lexojmë në fillim, dhe si lajm të rëndësishëm të saj kemi opozita me koalicion të bashkuar në zgjedhje kërkon qeveri tranzitore. Pra ky është lajmi i dieshëm dhe që pasqyrohet në faqen tonë të parë. Gjithashtu mund të lexoni të tjera lajme interesante, vendimi për dajtin kërcënim për organizatën e policisë, hetimet deri më 10 mars, Tahiri filloi numërimin mbrapsht. Gjithashtu duke rikthyer sërish të çështjes së Dita Jonë, kërkova shkarkimin e gjyqtarëve dhe hetim të thelluar. Gjithashtu mund të lexoni edhe nga lajmet ndërkombëtare, May dhe Corbyn bisedime për kufirin irlandez. Por nëse klikoni më tej pra në faqen tonë, ka të tjera lajme interesante. Avokati Vishaj, Dajti përfitoi nga ligji, jo nga gjyqtarët. Presidenti Meta kërkon hetim për çështjen Dajti. Gjithashtu pedagogët, qeveria do privatizoj universitetet. Pra këto edhe të tjera lajme mund të lexoni duke klikuar A2CNN, ku mund të shikoni jo vetëm lajmet më të fundit, por natyrisht edhe programet që transmetohen në televizionin tonë. Mirë, do të shkojmë në një tjetër media tani, të shikojmë diçka nga faqja e parë e Panoramës, janë disa prej titujve të hedhura më në fund atje.
Publikohen pamjet i veshur me uniformë policie janë momenti kur u arrestua efektivi Berhan Bajrakurti. Shërbimi për çështjet e brendshme dhe ankesat ka reaguar pas publikimit të videos ku një polis bënte veprime të turpshme teksa filmohej. Pra kjo ka qenë edhe ngjarja që ka pushtuar mendjen e publikut për shkak të karakterit të saj skandaloz. Përballë Veliajt në zgjedhjet lokale flet dashehi. Nuk e kam shmangur vendimin për një kandidim. Kjo pra bën fjalë për një kandidim të mundshëm të Dashamir Shehit në Tiranë, e njohur ndryshe si Daja, ka përshtypjen tani së fundmi. Kavaja, pediatria tregon për rastin e rënd me vajzën e saj dhe gjithashtu tek Panorama gjejmë ish-deputetja e Partisë Socialiste e ashpër me Ramën duhet të largohet. Socialistët të formojnë një qeveri tjetër. Ish-deputetja dhe një herazi ish-ministre e jashtme në qeverim Nano, Arta Dande, është shprehur kështu pra në emisionin 5 pyetjet nga Baba Rama. Kështu pra, këto disa prej titujve kryesor tek Panorama sot në mëngjes, ne do të vijojmë me titujt e një tjetër media, tani shkojmë tek gazeta Mapo. Po, jemi tek Mapo, ku në faqen kryesore të saj mund të shikoni bardhin e garantojmë sigurinë e qytetarëve, ata vendosin vetë si protestojnë. Arta Dade Rama të largohet dhe PS të formojë një qeveri të re, ndërkohë që më poshtë zbardhet marrëveshja e opozitës, qeveri tranzitore nuk përmenden zgjedhjet lokale. Denoncimi i deputetit Afrim Qëndro nuk ka ikur nga ARSH. Gjithashtu rikthehemi sërish tek opozita, PD thirrje ambasadave mbani premtimin për drejtësi të vërtetë, Tahiri të mos shpëtojë pa u dënuar. Gjithashtu kemi edhe një deklaratë të ministrit Majko, sistemi politik është i kalbur, studentët na tronditën. Nëse ecim edhe pak më poshtë, sepse dua të lexoj edhe këtë deklarat pra të ministrit Leshaj, ai do mbaj përgjegjësi për skandalin seksual, ja çfarë deklaronte Leshaj kur u bë ministër, dhe do të ngelemi edhe ne gjatë emisionit sotëm, sepse do të presim të lidhemi me reporterin tonë në Shkodër për të mësuar diçka më shumë mbi detajet e asaj çka flitet pra pam edhe në faqet e para të gazetave, pra mendohet dhe është arrestuar një efektiv i policisë pikërisht për këto video, të cilat kanë bërë të fliten shumë. Po shpinë që të marrin reagime edhe nga qyteti. Shikojmë se si edhe qyteti i Shkodrës edhe banorët atje kanë reaguar ndaj kësaj ngjarje jo të këndshme që vjen nga ai qytet. Shkojmë tek faqja e parë e reporter.al, tani në mëngjes shikojmë pushimet e padrejta nga puna, 13 presje 4 milion euro kosto për vitin 2018. Të dhënat e buxhetit të shtetit analizuara nga BIRN tregojnë se për gjatë vitit kaluar janë shpenzuar 1.7 miliard lekë për shlyerjen e faturave gjyqësore për pushime të padrejta nga puna, siç është vendosur në një foto e kryeministrit duke kruajtur kokën si për të ilustruar këtë fakt. Gjithashtu kemi kreu i gjykatës së Vlorës akuzon kolegët vendimi për dajtin skandaloz, është shprehur ai, ka pasur replika mes Ramiz Kelmendit dhe Veliajt për lejen e ndërtimit të një qendre tregtare, gjithashtu tek rubrika nga vendi në Reporter.al dhe KQZ ndan 190 milion lekë fonde për zgjedhjet vendore. Mos harrojmë edhe kostot e ndaja për buxhetin e publikut që zgjedhjet vendore dhe partitë kanë. Okej, shkojmë më tej për një tjetër media, shikojmë se cilat janë titujt kryesor sot në mëngjes tek Monitor.al. Po jemi tek Monitor, prodhuesit shqiptar të fruta e perimeve kërkojnë tregun europian. Gjithashtu mund të lexoni Inspektorati i Punës 30 milion lekë gjoba vitin e shkuar kryesojnë shkeljet në sektorin prodhues. Gjithashtu ndryshimi i ligjit për koncesionet zëvendës ministrja nga një koriku, jo më kontrata PPP me infrastrukturë kur nuk ka një ofertë. Pra, këto janë disa nga lajmet kryesore. Gjithashtu mund të lexoni në editorial, po me bujqësinë çfarë do të bëhet. Gjithashtu shtypja ekonomike e ditës për 2019 është blerë çdo ditë me 1 milion euro energji. Gjithashtu karriera 3 pyetje të rëndësishme që duhet i bëni vetes në fillim të karrierës suaj, pra si përera këshillat që vinë të përditshme në Monitor dhe lajmet ku natyrisht kryesisht janë ato që vinë nga fusha e ekonomisë me analiza të cilat me siguri vlen që të lexohen. Gjithashtu një i rëndësishëm atje që tregonte se OBSH-ja paralajmëron se Shqipëria vlen me rrezik për fruktin. Shkojmë më tej në një tjetër media online për të parë se cilët janë titujt kryesor atje. Kjo është nga Gazeta Shqiptare që do të shohim në këto momente. Tek Gazeta Shqiptare disa prej titujve kryesor janë ndryshon mosha e daljes në pension,
sa do të jetë për 2019. Gjithashtu, hije skandali në koncesionin e laboratorëve, çfarë fshihet? Është njëri ndër shkrimet e Gazetës Shqiptare sot mëngjes. Formula e re, si do të përllogaritet masa e pensionit, është një tjetër shkrim dhe pushimet e padrejta nga puna, pra ka tjetër eko për këtë temë, miliona euro nga buxheti. Gjithashtu, tek faqja e kryesore e Gazetës Shqiptare, shikojmë se te krimet e rënda kanë pranuar kërkesën e ish ministrit Tahiri, pra maratonës po i vjen fundi, thot ky i fundit, dhe pastaj u rikthye në detyrë në vitin 2013 Berhan Bajrakurti, drejtimi i duhur. Është një ironi që bëhet me sloganin e dikurshëm të Partisë Socialiste në 2013 tek Gazeta Shqiptare. Sot mëngjes lidhur me policin që është kthyer në detyrë pikërisht atë vit dhe tani është kthyer në turp për veprimet e tij. Mirë, shkojmë një tjetër të përditshme, jemi tek shqiptarja.com, pra të shkojmë se çfarë ka në faqen e saj kryesore online në këtë moment. Fatura e kripur, shteti shqiptar ka paguar 140 milion euro për pushimet e padrejta nga puna. Pra dhe ky një tjetër shqetësim që vendoset pra pikërisht nga ekonomia. Në vitin 2015 nga testari i shtetit u paguan rreth 22 milion euro për ekzekutim vendimesh gjyqësore të viteve pararendse, ndërsa në vitin 2018 janë paguar jo pak, por rreth 100 milion euro dëmshpërblime pagash për pushime të padrejta. Pra ky është dhe shkrimi kryesor tek shqiptarja.com, shqetësimi që ajo ngre, ndërkohë që natyrisht mund të lexoni edhe të tjera informacione brenda kësaj të përditshme në faqen e saj online. Shkojmë te një tjetër media për të parë se cilët janë disa nga titujt në këtë media, në fakt tani në Kosovë, kjo është koha.net. Pasojat e taksës është titulli kryesor që koha.net ka në këtë momente, me një foto të kryeministit kosovar Ramush Haradinaj dhe përqindjes së lartë të taksave për produktet që vijnë nga Serbia, 100%. Shala, duhet të mësohemi me sanksionet e SBA-s dhe BE-s, ndërsa Haradinaj godet tavolinën që se heq taksën, presioni i SBA-s merr kahje tjetër. Është një tjetër shkrim, me sa duket e fokusuar koha.net tek çështja e taksës. Tahiri për krah kërkesën e shërbyesve korrektues për mosdekretim të ligjit për paga. Bëhet fjalë për një tjetër çështje në Kosovë, pra dhe rinovimi e lë të mbyllur tash 2 muaj qendrën e mjekësisë familjare në Ponoshec të Gjakovës, një tjetër lajm lokal nga Kosova sot tek koha.net. Ju ftojmë të ndiqni edhe të tjera lajme pra nga shteti fqinj. Shumë mirë, kemi edhe CNN-in shumë shpejt këtu. Është e vështirë që të llogaritet se çfarë pasojësh do të ketë rënja apo ngadalësimi ekonomik i Kinës, thonë kompanitë që punojnë atje. Ky është titulli kryesor që ka CNN. Gjithashtu sulmet raciste të Trumpit hyn në një fazë të re, është një analizë që CNN ofron në fushën e vet politike dhe gjithashtu një histori personale e një bashkëshorteje të një luftëtari të ISIS-it me titullin Njëra ndër gratë e ISIS-it vret mendjen për fatin e vet. Ky është titulli. Shkojmë edhe tek BBC shumë shpejt, tani në mëngjes për të parë cilët janë disa prej titujve kryesorë atje. Është arritur një marrëveshje për të shmangur një mbyllje të dytë të qeverisë amerikane. Njofton BBC-a, ky është lajm në fakt. Është i momenteve të fundit, sepse edhe nëse është pasigur nëse Trumpi do ta mbajë premtimin, duket sikur do të arrihet një marrëveshje deri të premten, kur është edhe vendosur si thua limiti kohor. Gjithashtu disa prej titujve kryesor tek BBC.com kanë bënë me Ramsin, i cili shkon tek Juventusi për rreth 400.000 pound në javë, dhe gjithashtu pse kaq shumë njerëz besojnë tek teoritë e konspiracionit, është njëri nga titujt që BBC.com eksploron sot në mëngjes. Kto pra për sa i përket mediave online. Po, nuk e di nëse e kemi ndërkohë në linjë telefonike reporterin ton nga Shkodra, Gjon Gjekaj. Duam të dalemi pikërisht në atë që ishte edhe lajmi kryesor, siç e pamë edhe në faqet online të mjaft përditshmeve, por edhe e kemi natyrisht edhe në faqen tonë të a2cnn.com, pra lajmi në lidhje me një punonjës të policisë në Malsinë e Madhe, i cili është vënë në pranga nga policia pasi dyshohet se ka ngacmuar seksualisht një të nitur. Atëherë, Gjon, të kemi në lidhje telefonike apo jo? Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, nëse mund të na thuash diçka shkurtimisht për çfarë bëhet fjalë dhe në fundit çfarë ka ndodhur konkretisht. Shërbimi për çështjet e brendshme dhe ankesat e drejtorisë së policisë të Shkodrës, duke marrë shkak nga publikimi në media një materiali video, ku një punonjës i policisë shfaqet duke kryer veprime të turpshme,
në vlerësimin e veprimeve të paraprake dhe hetimore pra të kësaj policie, është arrestuar në flagrant punojësi i policisë Behran Bayrakurti, specialist pranë i policimit të komunitet, i cili shërbente në fshatin Grua Mirë të Malësisë së Madhe. Nga hetimi rezulton se materiali është video është regjistruar në ambientet e mbyllura banesë personale në Slapa. Kjo dokumentohet nga kryeria e vendit zyrtar, pra në banesën e tij. Në cilësinë e provës materiale është sekuestruar ky material nga edhe aparati celular në cili ka dalë kjo material video. Po punohet pak edhe për squadrin e plotës në rretharave. Pasi është marrë parasysh edhe denoncimi i një prindi, pra nënës vajzës të cilë pretendon se... Bëhet fjalë për një vajzë 15 vjeçare apo jo Gjon, se duhet theksuar edhe kjo. Si ka ndodhur denoncimi, Gjon? Cila ka qenë fillimi i kësaj historie? Pse e dim ne që ka ndodhur kjo? Atëherë, një grua ka dërguar një video në mediat online, ka dërguar një video dhe ka pretendon se këtë video punojësi i policisë e ka realizuar në bashkëbërësisë me të bien, të cilën kjo grua pra pretendon se të bien edhe e ka shoqëruar disa herë në shkollë, në fakt ky polic në profilin e tij të rrjeteve sociale ka publikuar disa herë foto duke shoqëruar fëmijët në shkollë apo duke ndihmuar fëmijët të kalojnë nga njëra anë rrugës në tjetrën, pa ka qenë polic i cili ka shërbyer me këtë komunitet edhe në kuadrin të policimit të policisë në komunitetin që di ne, pra që ka policë që kujdesen për çdo person. E qartë. Pra Gjon, ka qenë nëna, kjo grua është nëna e vajzës që e ka gjetur videon dhe e ka dorëzuar në mediat fillimisht. Po, fillimisht e ka dërguar në media. Jo në polici, por në mediat fillimisht. Po, në media. Do me thënë në media ka dalë nga EJM videoja që ka qarkulluar mbrëm? Po, sigurisht. Si kjo flet pak edhe për besimin të institucionet, nëse dikush drejtohet tek media para se drejtohet te institucionet ligjzatuese? Po, Gjon? Ajo pretendon se fillimisht ka shkuar të denoncojë në Komisariatin e Policisë të Malësisë së Madhe, por ajo ka theksuar ajo. Po i referohet asaj që nuk ka pranuar kush që t'ia marrë denoncimin, pasi kanë thënë që mos u merr me këtë person sepse kjo është i rilindje, se është malësor dhe nuk merret kush me to etj. Pra edhe një herë Gjon, nëna ka deklaruar që ka vajtur në polici për të denoncuar dhe atje i kanë thënë që mos të merret me këtë person dhe të largohet apo jo. Dhe pastaj ka shkuar tek media. Pikërisht, dhe nuk kanë pranuar që të marrin denoncimin. Pastaj ajo ka thënë kushte të tilla janë drejtuar media për ta bërë publike. Nuk kam dashur që ta bëj publike sepse sigurisht njohëset edhe personi potencial, do të thotë familja e saj etj, por jam detyruar që ta bëj publike në media pasi nuk më është marrë parasysh denoncimi i kësaj ngjarje. Dhe mbas këtij denoncimi dhe publikimi në media Gjon, atëherë ka ardhur dhe arrestimi i efektivit policisë? Po, pikërisht. Pas disa orë pasi është bërë videoja publike, është analizuar dhe është të beja është marrë me duke parë fillimisht materialin në media. Pastaj është bërë shoqërimi i kolegut të tyre pra. Mund na përshkruash pak Gjon reagimin në qytet të njerëzve në Shkodër kur kanë marrë vesh të lajm, si ka qenë, si e kanë pritur? Sigurisht që ka qenë shumë do të thotë e kanë pritur shumë keq, pasi shumë njerëz edhe e kanë njohur të person të policë personalisht dhe kanë patur shumë nga ata që unë kam kontaktuar kanë patur edhe përshtypje të mira, pa në fakt disa detaje kjo video nuk e di nëse është parë edhe mendje, pasi është qendruar disi, por është qendruar edhe personi me të cilin polici komunikon. Pra, nëse mund ta shpjegoj pak me detaje, videoja kur bëhet video calling, shfaqet edhe në figurë edhe një ekran i vogël. Ky ekran i vogël është mbuluar nga personi që ka regjistruar pra policin.
Nuk është të qartë nëse policia ka me këtë të mitur apo ka komunikuar me dikë tjetër. Është ka mbetet për të zbuluar nga policia, besoj, apo nga prokurori. Megjithatë, fakti mbetet që nëna e një vajze të mitur ka një video të këtij polici, pavarësisht kush e ka regjistruar, por e ka që do të thotë ndoshta ai ka dërguar tek vajza e saj apo çfarë. S'ka që dyshim atje sepse kjo grua e kishte videon e këtij edhe atë video. Po Gjon në fund. Gjithashtu policia falendron mediat për rast që ka denoncuar dhe ka dhënë një numër telefonit në dispozicion për raste të tilla dhe inkurajon çdo person, çdo prind që të bëjë denoncime dhe mos të heshtë, pa mos të hezitojë. Shumë mirë që e përmend Gjon, më lër ta përmend këtë numër telefoni sepse është shumë i rëndësishëm, pra që vjet në dispozicion nga policia, është 0800 90 90, është një numër pa pagesë që vjet në dispozicion të publikut, pra nëse ka raste të tilla është mirë të denoncohet. Natyrisht nuk është se ti inkurajojnë shumë faktet kur mendon dhe shikojnë raste të tipit që shkohet në polici dhe atje nuk raportohet dhe nuk merret denoncimi dhe pastaj përfundohet në media, por që gjithsesi është një numër që duhet patur në konsiderat dhe sa herë që ka raste të tilla të denoncohet me shpresën që gjërat të shkojnë ashtu siç duhet. Megjithatë, do të thënë edhe një gjë fundit kisha unë, identiteti i kësaj të miture dhe i familjes së saj nuk është zbuluar. Edhe shpresoj të mbetet kështu. Shpresojmë vërtet ngelet kështu. Mirë, Gjone, të falenderojmë për informacionet që na dhe nga qyteti i Shkodrës, punë të mbarë. Faleminderit. Pra kjo ishte gjithçka që ndodh në Shkodër, natyrisht të vjen keq sepse sapo kemi trajtuar edhe ne në këtu në emision rastin e Kavajës, me sa duket informacionet të tilla vijnë, ndoshta mbase është një gjë e mirë sepse po denoncohet. Absolutisht. Kjo është një gjë shumë e mirë sepse mbase kështu natyrisht i takon policisë të reagojë, por ndryshimin e mentalitetit shoqërisë këto ngjarje. Jepet kurajë atyre që duan të denoncojnë, nuk gjejnë forcën, por ja që mund ta bëjnë sepse shumë të tjerë po e bëjnë. Po e rëndësishme është që këto ngjarje të sjellin ndryshim social, pra të mos mbeten me kaq, por të sjellin një ndryshim edhe në mentalitet. Patjetër. Mirë, ne donim t'ju tregonim edhe disa prej fotove që kanë qenë, si thua, disa prej fotove, disa prej imazheve më interesante, më të mira që na kanë shoqëruar çdo ditë. Do ta kthejmë këtë në një rubrikë këtu në programin ton, ku t'i tregojmë këto imazhe që vijnë kryesisht nga bota, por që janë momente dhe çaste shumë të veçanta. Patjetër, por le të kujtojmë pak sa që do të kemi një tjetër lidhje me një tjetër gazetar tonin, një lidhje të drejt për drejt live me Mariglen Mullën. Në mos gaboj do të jetë diku tek pazari i ri, sepse aty është edhe qendra ku zakonisht tregtohet, edhe ku njerëzit janë mësuar të blejnë dhe të bëjnë atë themi të marrin pazarin e përditshëm dhe për të parë se si qëndron situata para lidhje me pyetjen që dhe ne ju kemi hedhur në Facebook, ç'mendoni ç'mendoni ju qytetar për sigurinë ushqimore. Pra këto dhe të tjera vetëm mbas pak, ndërkohë ju lëm në shoqërinë e këtyre fotove të cilat nuk kanë nevojë për komente që flasin vetë. Rikthehemi edhe një herë këtu në ekranin A2 CNN. Ky program është Dita Jonë. Jemi duke folur sot për një temë e cila na prek që të gjithëve në familjet tona. Siguria ushqimore është diçka për cilën flasin institucionet, flasin partnerët ndërkombëtar dhe flasim edhe ne në çdo tryezë, sepse jemi të pasigurt shpeshherë me gjërat që ham. Duam ta eksplorojmë këtë temë sot në program. Kemi dy të ftuar cilët do të flasin eksaktësisht për këtë, por më parë do të lidhemi me gazetarin ton Mariglen Mulla, i cili është në njërin ndër tregjet kryesore këtu në kryeqytet, ku shumë prej nesh shkojnë për të blerë çdo ditë.
Po, e kemi Mariglenin në linjë, ja ku lidhemi me të drejt për drejt. Mirëmëngjes Mariglen. Natyrisht ndodhesh në një zonë ku Mirëmëngjes, ndoshta doja pak zëri më të fortë të Mariglenit për ta dëgjuar. Pra, Mariglen, ndodhesh në një zonë ku pjesa më e madhe e qytetarëve të Tiranës bëjnë atë pazarin e përditshëm apo jo. Besoj që edhe ti e ke ndjekur nga afër këtë si tematikë her pas here. Kështu që nëse mund të hapësh një informacion të përgjithshëm si është situata në vërtet. Tematika në fakt është tashmë e vjetër, ajo ka disa vite që diskutohet mes ekspertëve dhe politikës këtu në Shqipëri. Ne momentalisht ndodhemi tek tregu i ri, tek pazari i ri, tek sheshi Avni Rustemi, ku tregtarët tashmë kanë nisur që që të bëjnë gati dhe artikujt e tyre gati për shitje. Njerëzit, klientët për blerje janë të pakët ende, ndonse tregtarët kanë filluar tashmë punën. Situata momentalisht në këto orë të parë të mëngjesit duket e qetë. Nga një vëzhgim paraprak, tregtarët u shprehen disi të hezituar në lidhje me prononcimin për sigurinë ushqimore, se duket kjo temi prekte ata drejt për së drejti, prekte pra vjen në lojë cilësia e mallit të tyre, kështu që kësaj kuptohet vetvetiu që prononcimi i tyre do të ishte pothuajse i pamundur. Megjithatë ata na konfirmuar për aty CNN që malli i tyre, artikujt e tyre janë të sigurt. Pjesa më e madhe për tyre është prodhim vendas, kryesisht nga pjesa jugore e Shqipërisë, nga Lushnja dhe zonat e tjera ku fermerët zhvillojnë edhe tregti të vogël, sera e tjerë, po ndërkohë nuk mungon dhe malli që vjen nga jashtë. Më konkretisht ne do tentojmë faktikisht do të ishte shumë mirë në fakt të dëgjonin dhe zërin e tyre. Njërin nga tregtarët. Atëherë zotëri, përshëndetje. Keni filluar punën tashmë? Si ju malli ju, artikut tuaja që ju shisni sot, janë të sigurta apo jo për qytetarë? Shumë të sigurta. Ku i blini? Ne blej Kashar. Kashar. Po. Tregtarët e Lushjes. Tregtarët e Lushjes. Po. Keni ndonjë mesazh për shikuesit e A2 News? A janë ata të sigurt të vinë që ta blenë mallin tek ju? Ka ndonjë problem? Jo, nuk ka problem. Mariglen, nëse mund ta pyesësh zotërin ndërkohë, nëse mund ta pyesësh pra a komunikon ai me le të themi me ata që vinë dhe blejnë në stendën e tij, pra a i bëjnë pyetje, janë të interesuar, për shembull të dinë nga vinë produktet e tij, nga i sjell, a janë të sigurta, mënyra se si blerësit, po s'po gjej fjalën e dur. Po. Blerësit. Atëherë zotëri, blerësit tuaj, kur vinë që të blenë mallin, pyesin ata zakonisht se nga është origjina e këtij malli, është i sigurt? Pyes. Ata zakonisht janë sigurt mall fshatarësh. Po mall fshatarësh nuk ka. Atje blenë gjithën atë, blenë shesin në rrugë, shesin këtu në prodhim. Cili është malli më i preferuar? Prodhimi malli më preferuar fshatarë është. Po ku se gjendo, ku ka? Por në lidhje me inspektorët e bashkisë të ministrisë, janë ata prezent të vinë inspektojnë ata? Vjen tregtori i tregut dhe vjen gjithë komplet. Vjen. Okej, faleminderit. S'ka. Qofshi mirë. Pra ideja që Lona, ne gjithsesi do tentojmë që të pyesim. Ja, do të thosha që ai po bën një diferencë midis mallit fshatar, quante dhe mallit të fermave, të prodhimit apo të serave, njerëzit kërkojnë të mallin bio, mallin e bashkëve, por që është i pakt. Po, mallin bio. Po Mariglen. Kjo është kërkesa e shumtë e blerësve, kjo vjen të mbetet, Aulona, pra malli vendas, prodhimi i vendas, pasi duket që ky është më i sigurt, do të theksuar që pak javë më parë u bë tepër problematike dhe prodhime të tipit mishi brazilian apo pulat e ngrira dhe ushqimet e tjera të cilat të solin problematik tepër të theksuar në Tiranë, ku uja u prononcua disa herë për disa kontrolle që kishte bërë për disa azësime të këtij malli, por gjithsesi problematika mbetet e lartë. Do tentojmë që të pyesim të tjerë tregtar. Përshëndetje, jeni tregtar këtu? Je punëtor. Punëtor. Me karrocë. Me karrocë. Nga vjen malli që ju transportoni zakonisht? Malli vjen nga Kashari, poshtë. Nga Kashari? Po, i bin me makina këtu mjes tjetë. I bin qëmë 3 notës. Ju shkoni ati që e merë në mallin. Si ju duket malli? Është sigurt ai? I sigurt. I sigurt. Vetëm sa shtrenjë. O shtrenjë dhe mo. Shtrenjë. Faleminderit. Mirë Mariglen. Po, nëse një tentativë të fundit, po? Po, janë edhe dy zonja këtu, nëse mund të flas, zonjë.
Jo, thjesht për mallin që ju shisni, është i sigurt ai? Shumë i sigurt. Shumë i sigurt. Vinë si s'vinë ta blejnë. Malli është jo pare. Lona, paka shumë kjo është situata këtu në tregun në pazarin e ri. Qartë. Shumë faleminderit Mariglen për gjithë informacionin që na ke përcjell sot mëngjes që ndaj. Në fakt është për të theksuar që ndërkohë Marigleni ndodhet tek pazari i ri ku aty natyrisht kushtet për të shitur janë përmirësuar ndjeshëm dhe vërtet ke dëshirë dhe kënaqësi të shkosh atje edhe të blesh gjithçka që serviret, por që fatkeqësisht shikojmë rëndom që në shërbet edhe po themi vazhdojnë të akoma edhe nëpër trotuare ku ka një mungesë higjiene të theksuar dhe që lindin shumë pyetje në ato. Vetëm se ka diçka për shembull që nëse kuptova, unë preferohet malli vendas. Njerëzit kërkojnë për mall vendas edhe kë i bie që tjetër më freskë se sa diçka që ka ardhur me importin apo çfarë. Megjithatë ky është vetëm hallka e fundit në zinxhir, sepse ti nuk e shikon dot një domate me sy edhe të kuptosh se çfarë ka brenda saj. Gjithashtu për mallin vendas ne kemi patur shqetësime për pesticidet që përdoren apo ku diun gjëra hormone që hidhen që nuk do të ishin përdorur. Dhe në këtë rast unë do të preferoja mall që s'është vendas, në rast se në vend ndodhin këto gjërat, kështu që është pak e vështirë. Këto janë dhe dilemat në cilat ndodhemi të gjithë ne kur jemi para ekspertët. Pikërisht, mundojmë të kuptojmë diçka dhe do të lexojmë mbas pak edhe disa nga komentet që na kanë ardhur nga ju, por le të idemi sërish me Erion Dushin në studion e lajme për të marrë të tjera informacione. Linja për ty Erion sërish. Faleminderit. Zonja dhe zotërinj, përshëndetje, ju njoh shkurtimisht me disa prej zhvillimeve kryesore të 24 orëve të fundit. Ministrja e Drejtësisë Dita Jonë kërkon shkarkimin e gjyqtarëve që bën zhbëndënimin e përjetshëm për drejtandajtin vrasësin e 4 policëve 10 vjet më parë. Ministrja tha se vendimi marrë për uljen e dënimit për drejtandajtin ka shkelje procedurale. Sipas saj, kërkesa për gjykim të shkurtuar ishte bërë jashtë afateve të parashikuara nga ligji, por Partia Demokratike e konsideroi talli reagimin e ministres Gjonaj, duke i kujtuar se ligji për shkelje disiplinore të gjyqtarëve dhe prokurorëve nuk ekziston. Dita Jonë e di se prej më shumë se 2 vjetësh Edi Rama ka urdhëruar bllokimin e çdo akti që plotson boshllëkun e krijuar, thuhet në reagimin e Partisë Demokratike. Një punonjës i policisë në Malsinë e Madhe është vënë në pranga pasi dyshohet se ka ngacmuar seksualisht një të mitur. Bëhet fjalë për shefin e policisë së Gruemirës, Beran Bajrakurti. Arrestimi i tij u bë pas denoncimit të prindërve të 15 vjeçares. Këta të fundit kanë parë videot në telefonin e vajzës së tyre dhe kanë kërkuar ndërhyrjen e policisë. Reagoi kreu demokrat Lulzim Basha. Ai tha se punonjësi i policisë ishte prekur nga ligji i dekriminalizimit dhe ishte larguar nga puna në 2015, por me urdhër është rikthyer sërish në radhët e policisë, duke bërë dhe aktin e turpshëm. Shoqëria civile ndërkohë protestojnë në Shkodër kundër abuzimeve seksuale dhe dhunës, ndërkohë që SHQBA ka nisur hetimin për katës. Dhuna nda një mjeku të infektivit ngriti në protest stafin mjekësor të këtij reparti. Me pankartë në duar, ku jepeshin mesazhe kundër dhunës, ata kërkuan më tepër siguri për mjekët në detyrë. Ngjarja ka ndodhur në orën 13:30 së dielës, kur 45 vjeçari me inicialet AM qelloi me grusht në fytyrë mjekun Genstroni pas një debati momental. Nga burimet spitalore mësohet se 45 vjeçari i kërkoi mjekut Stroni që të vaksinonte bashkëshorten pasi kishte simptoma të gripit të derrit, por doktori ju përgjigj që duhet të qëndronte në radhë. Agresori më pas është shpallur në kërkim. Drejtuesit e Shtetit të Kosovës diskutuan lidhur me platformën për fazën finale të dialogut me Serbinë. Të thirrur nga kryeparlamentari Kadri Veseli, ata diskutuan për hapat e mëtejshëm në bisedimet për normalizimin e marrëdhënieve me Beogradin. I vetmi që komentoi takimin ishte kryeministri Ramush Haradinaj. Ai tha se platforma do të dorëzohet në parlament deri në fund të kësaj jave. Haradinaj ripërsëriti edhe një herë se taksa do të qëndrojnë në fuqi deri në njohjen e pavarësisë së Kosovës nga Serbia. Sipas tij, kjo nuk pengon marrëveshjen përfundimtare mes dy vendeve, por e përshpejton arritjen e saj. Theresa May dhe Jeremy Corbyn pritet që të zhvillojnë bisedime për çështjen e mekanizmit frenues për Irlandën e Veriut që synon shmangjen në një kufiri të fortë pas Brexitit. Aktualisht ka dallime të mëdha mes palëve për unionin doganor. Pavarësisht frymës pozitive, ende nuk është vendosur një datë për takimin mes kryeministres dhe liderit të opozitës. May shpreson që bisedimet të zhvillohen sa më shpejt që të jetë mundur, ende nuk ka ndërkohë një përgjigje nga ana e liderit laborist. Ishte gjithçka dhe për këtë hapësirë të dytë informative. Faleminderit për vëmendjen. Shumë faleminderit Erion për gjithë informacionin e ofruar. Do të shohim tani edhe një herë tjetër se si është situata e motit sot për sa i përket kontinentit evropian.
dhe rajonit ton këtu në Ballkan. Do t'ju kujtoj se mbas pak do të kemi edhe një informacion të dytë mbi trafikun për të parë se si është ai momente në Tiranë. A do më lejosh të lexoj disa nga komentet? Këto janë të fundit. Po, janë komentet që na vijnë pikërisht në lidhje me temën që po diskutojmë sot për sigurinë ushqimore. Adi na shkruan është e vështirë të thuash nëse ushqimet janë të garantuar apo jo. Si mund të dallojmë perimet dhe frutat, të cilat nuk kanë asnjë datë skadence si ushqimet e tjera që shiten në supermarket. Kjo është një tjetër dilemë. Eni shkruan nuk e dim sa funksionojnë kontrollet që AKU bën dhe cilat janë masat që merr, por shpesh në tregjet shikon produkte që shiten në markën bio dhe ti nuk e di se kujt ti besosh. Pra, dilemat që ndeshin Njerëzit kanë një pasiguri, kjo është gjëja që ndihet më shumë se sa gjithçka tjetër. Njerëzit nuk janë të sigurt, nuk kanë, le ta themi, nuk kanë besim tek autoritetet, pavarësisht të gjithë punës, e pa dashur që të paragjykojnë, por në përgjithësi ka skepticizëm shumë të madh, dhe thonë nuk dim kujt i besojmë, kjo është çfarë ne dëgjojmë. Shumë e vërtet. Mirë, rikthehemi sërish tek informacionet. Kemi Tanja Porin si çdo ditë. Tani është momenti për të marrë një informacion më të zgjeruar, jo vetëm për Shqipërinë, por edhe për rajonin. Tanja, edhe një herë përshëndetje. Përshëndetje, në fakt pjesa më problematike e Europës është pikërisht Europa juglindore, Ballkani ku ne ndodhim, por edhe një pjesë e verilindes së kontinentit ku ka rreshje dëbore, më të pakta janë rreshjet pjesërisht në zonën e Alpeve dhe në verilindje, por kryesisht janë të fokusuar në Ballkan dhe konkretisht është pjesa e Ballkanit lindor dhe rreshje më të konsiderueshme ka edhe zona Moldavi deri në Ukrainë ku janë fokusuar. Është çështje në fakt 5 deri në 7 orësh që edhe kjo zonë të kthjellohet dhe të kalojë edhe Europa juglindore në kushtet e kthjellimeve. Për sa i përket temperaturave, ka një rritje të temperaturave vetëm në zona perëndimore të Europës, ndërkohë mbeten pak a shumë konstante temperaturat në veri, por edhe në qendër, dhe sot ka një rënje me 5 gradë të temperaturave, si në mëngjes dhe në mesditë në të gjithë Europën juglindore, përfshirë këtu rajonin e Ballkanit, por edhe Shqipërinë. Shkurtimisht me dy fjalëri kujtojmë të gjithë ato që po na ndjekin, që është çështje 3-4 orësh që të kthjellohet veriu dhe qendra dhe gradualisht edhe zonat jugore të territorit shqiptar. Kjo ishte gjithçka në lidhje me kushtet e motit për rajonin, Europën, por edhe një rikujtesë për territorin shqiptar, se ajo është edhe më e rëndësishmja në këtë orë të ditës. Mirë, faleminderit Tanja për gjithçka. Blen, ndërkohë më lejon përderisa jemi në hapësirën tonë informative, sepse është informacion që na vjen nga gazetari i Kronikës Julian Kasapi, i cili thotë se shërbimet e policisë të komisariatit numër 5 arrestuan në flagrancë shtetasin AA 44 vjeç, punonjës në Gardën e Republikës, rreth orës 6 të mëngjesit në banesën e tij në Alias. Ai dyshohet se ka vrarë me armën e shërbimit bashkëshorten 36 vjeçe. Dhe e tjera, pra informacion që do jetë më i detajuar me siguri në edicionet e tjera të lajmeve, por meqense jemi në hapësirën informative dhe në emisionin ton duhet ketë informacion, donim ta ndanim me ju këtë ngjarje që vë sërish në qendër të vëmendjes, është viktima është një grua dhe për këtë nuk na vjen mirë. Nuk mbaron kurrë. Mirë. Shkojmë tek sporti, tani do të takojmë në anën tjetër të redaksisë Krist Martiron, i cili do të na jap informacionet që ai ka përgatitur për ju në lidhje me sportin në këtë takim të dytë. Ritakojmë sërish, do të shohim tani disa nga zhvillimet sportive nga vendi, por edhe ndeshjet që janë luajtur një ditë më parë. Pas 6 humbjesh, radhazi në kampionat Skënderbeu është rikthyer tek fitoria. Kampionët e Shqipërisë mundën në shtëpi 2-1 Laçin me golat e Krasniqit dhe Pervan, ndërkohë që goli vetëm për miq të ushënuar nga portieri Selmani nëpërmjet një 11 metrëshi. Pas suksesit në kupë, korçarët arrin të marrin një fitore edhe në kampionat, atje ku kërkojnë të dalin nga kriza e thellë e rezultateve. Me këtë fitore, Skënderbeu ngjitet në kuotën e 33 pikëve në vendin e 4, megjithatë mbrojtja e titullit këtë sezon është thuajse e pamundur. Shohim tani zhvillimet sportive ndërkombëtare në Premier Ligën angleze. U luajt një mbrëmje më parë edhe takimi mes Wolverhampton dhe Newcastle. Ndeshja e këtyre dy skuadrave u mbyll në barazim 1-1 duke marrë nga një pikë që i shërben më shumë bardhëzinëve të Newcastle, të cilët luftojnë për të mbijetuar në Premier. Ndryshon situata për Wolves, të cilët po bëjnë një kampionat të shkëlqyer në fakt, edhe pse zona e Europës është një mision thuajse i pamundur për Wolverhampton. Renditja e këtij ekipi është në vendin e 7 pas 6 ekipeve më të forta të kampionatit anglez. Në kampionatin spanjoll, Deportivo Alaves mundi 2-0 Levante në javën e 22. Me këtë fitore, një skuadër
e cila ka vënë vështirësi dhe madje ka mundur skuadrat e Kreut në vitet e fundit ngjitet në kuotën e 35 pikëve dhe siguron vendin e fundit që mund të shkosh në UEFA Europa League. Ndërkohë për Levanten humbja rëndon pasi zona e rënjes është vetëm 3 pikë larg dhe gara deri në fundin e sezonit për skuadrat inferiore do të jetë shumë e ashpër. Kaq sa i takon edhe kësaj hapësire sportive, ne do të rikthehemi pas pak dhe do të prekim edhe Formula 1. Faleminderit Kris, të informacionit që na dhe do të kemi një tjetër takim gjatë emisionit. Ndërkohë ju kujtojmë që do të shkëputemi për pak. Përpara dua t'ju them që do të kemi Edona Bilalin nga Albanian Food Industry për të marrë informacione që vërtet na tërheqin vëmendjen sidomos për temën që jemi duke trajtuar në emisionin e sotëm për sigurinë ushqimore. Po, por përpara ju lëm me këto pamjet drejt për drejta të trafikut. Kjo është çfarë raportohet si situata në rrugët e Tiranës në këto momente. Duket që ka po të rëndohet apo jo ka ngarkesë tek rruga Teodor Keko, njërë si Unazare, gjithashtu tek rreth rrotullimi i Zogut Zi e gjitha është bërë flakë kuqe, ka shumë ngarkesë atje dhe rrugët e sipërme që zbresin drejt Unazës, po themi nga pjesa e Dajtit, Kino Studioja apo Porcelani janë bërë ngarkuara, si dhe disa zonat të Unazës. Pra le të kujtojmë për teleshikuesit që pikat e kuqe, pra segmentet e kuqe është pikërisht trafiku i rënduar, kështu që shikoni edhe ku mund të pozicionojmë ju në banesën ku ndodheni tani për të marrë masat dhe për të lëvizur me makinën tuaj. Donim t'ja u jepnim këtë informacion në fillim të ditës. Kthehemi pas pak pra me Edona Bilalin nga Albania Food Industry për të folur pak për këtë temë që kemi prekur sot, siguria ushqimore. Studimi i tyre ka disa gjetje shumë interesante që duan të ndajmë me ju. Kthehemi edhe një herë në studio për vazhduar këtë program sot i fokusuar tek siguria ushqimore, një temë e cila na prek që zgjidhet dhe është me shumë interes për secilin prej nesh. Në studio na bashkohet Edona Bilali, e cila është menaxhere e një projekti me Albanian Food Industry, mirëmëngjes Edona, i cili ka patur për qëllim që të studiojë eksaktësisht se cila është siguria ushqimore në produktet që ofrohen në tregjet tona dhe ata kanë patur disa gjetje shumë interesante lidhur me këtë. Por në lajme këto ditë ka qenë edhe një financim i ri, një nismë e re nga Bashkimi Evropian, i cili tenton gjithashtu pra që të ngrejë standardet e sigurisë ushqimore në vendin tonë. Unë doja që ta ndishim këtë kronik fillimisht për të futur në temë dhe pastaj vjojmë bisedën tonë bashkë me Edonën këtu në studio. Bashkimi Evropian prezantoi në Shqipëri programin për mbështetjen për sigurinë ushqimore. Ky program është një bashkëpunim me autoritetet irlandeze dhe finlandeze. Jam shumë i lumtur të njoftoj prezantimin e projektit mbështetje për sigurinë ushqimore, standardet veterinare dhe fitosanitare, financuar nga instrumenti i BE-s për asistencën para antarësimit, me një shumë prej 5 milion eurosh. Ministri i Bujqësisë Bledi Çuçi shpjegoi ndikimin që do të ketë në mirëqenie dhe ekonomi programi për sigurinë ushqimore. Duhet të sigurojmë të gjithë shqiptarët që të ushqehen me ushqim të sigurt. Duke vlerësuar rëndësinë e programit për sigurinë ushqimore, Ministrja e Shtetit për Çështjet Evropiane të Irlandës, Helen McEntee, foli me nota pozitive për rrugtimin evropian të Shqipërisë. Shqipëria vazhdon me reformat në kuadër të agjendës europiane të reformave, siç ka ndodhur këto vitet e fundit. Ju patjetër që do të keni mbështetjen tonë në diskutimet e qertshorit të Këshillit Evropian, siç e keni pasur në të kaluarën. Sekretari i Shtetit në Ministrinë e Punëve të Jashtme të Finlandës, Samuli Virtanen, gjithashtu vlerësoi programin për sigurinë ushqimore, por edhe progresin evropian që ka bërë Shqipëria. Vendi është në rrugën e duhur dhe këtu ndihet se jemi në një vend evropian. Programi ka për qëllim të sjellë në Shqipëri përvojën më të mirë të Irlandës dhe Finlandës në sektorin e sigurisë ushqimore dhe do të zbatohet për një periudhë 4 vjeçare. Pra ishte kjo kronika përgatitur nga Ilir Sinana, pra është një projekt 4 vjeçar ku do jepen 5 milion euro për sa i takon sigurisë ushqimore, duket një shifër që paktën të bën të kesh pritshmëri të lartë apo për sa i takon kësaj teme, por që Edona kemi folur për pikërisht studimin që ju keni bërë.
ndoshta do të shpërndet edhe për teleshikuesit, të dinim se cilat janë ato përfundimet që ju keni nxjerrë dhe ku duhet të tërheqim vëmendjen e tyre. Pra ne si blerës që jemi, ku duhet të përqendrohemi, ku duhet të bëjmë më tepër kujdes? Çfarë keni zbuluar ju konkretisht? Mu më vjen mirë që ne diskutojmë pikërisht tani. Ka kaluar thuajse 1 vit nga momenti që është bërë studimi dhe si çdo studim tjetër që t'japin efektet e veta duhet kalojë pak kohë, paktën 1 vit. Ne akoma nuk na është bërë plotësisht viti, megjithatë thuajse një ndër gjetjet më të rëndësishme dhe për cilat ndjehemi më krenar për studimin ishte fakti që kur bëmë analizën e kuadrit ligjor, ne vëmë re një boshllëk shumë të madh për ndjekjen e krimeve që kanë lidhje me sigurinë ushqimore, që do të thotë, nëse ofendon dikë në rrugë apo bën një krim i cili pra nuk është vepër penale, por është më shumë kalohet me masë administrative, një lloj ishte edhe tek siguria ushqimore. Pra, një prodhues deri para pak kohësh mund të përdorte ingredient përbërës krejt jo të sigurt dhe njësoj rrezikohej nga një masë administrative, job, e thënë në gjuhë popullore, kundra vajtit deri në mbyllje të biznesit. Dhe çfarë ndodh? U mbyll taj biznes dhe të nesërmen shkote prapë në ÇKR, i njëjti administrator pronar, rrallë hapte një subjekt tjetër dhe vazhdo të njëjtin aktivitet. Pra nuk ishte ndjekje penale për dikë që abuzon me sigurinë ushqimore që mund të helmoj njerëz, kjo shihej si një job, si një shkelje e lehtë. Administrative. Çfarë nuk i trëmte këta, por sepse ai ka përfitim të bëjë këtë punë, kështu që do të rikthehet. Sigurisht që po, rikthehet dhe ne gjetëm disa raste në të cilat kishte 4-5 kompani me të njëjtët pronar ose administrator, të cilat ishin mbyllur, fillonte një aktivitet nga e para dhe objekti i aktivitetit ishte i njëjtë. Së fundi, AKU-ja ka bërë një propozim të Komisioni Ligjeve për ta ndryshuar ligjin, duke i bërë kundravajtjen kundër sigurisë ushqimore, vepër penale dhe fatmirësisht ligji po ndryshon, që kjo është një arritje besoj norma të rëndësishme të studimit. Cilat janë grupet e ushqimeve më të rrezikuara? Ku duhet Grupet sigurisht më të rëndësishme dhe më sensitive janë ato me origjinë shtazore, sidomos për faktin që ne çfarë kemi pjesë e studimit ishte kryerja edhe një grupi analizash në disa kategori produktesh si mishi, qumshti, fruta perimet. Dhe ajo çfarë vure është kryesisht pjesa që çalon ose ka le të themi që nuk arrin standardin e sigurisë ushqimore, është për faktin që ka kryesisht ngarkesë të lartë bakteriale, që do të thotë akoma pavarësisht përpjekjeve shumë të mëdha, ne na doli pastaj problem dhe salmonela dhe aflatoksina. Megjithatë, po ta shohim prap 1 vit më mbrapa, shohim që edhe kompanitë të mesme, por të mëdha edhe të mesme dhe të voglat kanë marrë masat menjëhershme për ta rregulluar dhe për ta përmirësuar cilësinë e produktit të tyre. Flasim për kompanitë e qumshtit dhe bulmetit kryesisht. Të cilat nga vitin vit, edhe analizat e tyre janë gjithmonë me tregues më pozitiv, edhe vëmendja kryesisht e drejtuesve të këtyre kompanive është gjithmonë më shumë drejt rritjes sigurisë ushqimore. Një dorë këtu shumë të madhe, duhet më theksu, është për faktin që siç ishte kjo iniciativë që është vetëm 5 milion euro, ne kena një instrument, ne edhe të gjithë vendet që tentojnë të antarësohen Bashkimin Evropian, që është i pardi 72 milion euro të tjera, të cilat i japin mundësinë sipërmarrësve kryesisht në këto që operojnë në këto industri, në këto tregje, për të investuar dhe për të arritur parametrat Bashkimit Evropian. Etona, do të pyesja, studimi juaj dhe analizat që ju kryet ku ushtrin territorin e vendit, në cilat qytete dhe ç'lloj tregjesh ndoshta u përqendruat ju për të parë? Atëherë, për me ba, sidomos për pjesën e analizave, metodologjia ndjekur ishte gjithëpërfshirëse dhe kryesisht fokusi ishte produkti që konsumatori kanë tavolinë. Pra, u bë një zgjedhje, u renditën fillimisht supermarketet, marketet, ato që ne i quajmë dyqane lagje ose mini marketet, nëse mund t'i quajmë një kategori tjetër, dhe produktet që siten në treg. Në treg që do thotë qumshti me bidon 1 litrësh, mandarinat që i blen tek tregu i fermerëve në rrugë me radhë, sepse në fundit edhe është një treg që nuk mund të injorohet, është prezent. Bëmë një listë për secilën kategori dhe pastaj me një me një software elektronik është bërë për zgjedhja se kush kampione do të analizoshin për secilin grup. Dhe problematika faktikisht ka ndodhur nga secili grup, sidomos kur flasim për shembull, më kujtohet rasti i qumshtit të fermerit, ngarkesa bakteriale ishte domethënë të paktën mos gaboj 120 herë më lart se sa norma lejuar. Ky qumshi i shitur po e quajnë në trotuar, i me bidonët e ripërdorur edhe pjesë e projektit gjithashtu ishte edhe ndërgjegjësimi qytetar, të cilën ne vazhdojmë të bëjmë, e kemi domethënë jo vetëm pjesë të projektit, por edhe pjesë e NGO-s është një ndër objektivat, është nxitja
dhe le të themi informimi, ndërgjegjësimi i konsumatorit, që pavarësisht se ka ne kena bërë një rritje të ndërgjegjësimit për me pa fillimisht etiketat kur bëhet fjalë për produkte të konservuara, ne shohim që ka një abuzim madhor me nenin 36 ligjit ushqimit, që është etiketimi. Aty renditën një sër, ligji është në 2008 ndërkohë. Aty ka një sër elementesh që duhet përmbajnë një etiketë. Ndërkohë që ne shohim që problemet më të mëdha, për shembull, ne jena shumë larg të njoftuarit nëse janë tolerante apo intolerante ndaj glutenit, që është një nga alergjitë për sot më të përhapura. Po pa shku deri atje ne kemi problemet më madhore. Gluteni po e quajmë luks. Luks, po, në gluteni është luks. Pavarësisht se mund të çojë dikë jo vetëm me pasoja shumë të rënda shëndetësore. Por në mungojnë adresat e prodhuesve, që rrjedhimisht është baraz me mungesë gjurmimi. Ashtu sikurse ka raste që nuk ka etiketa fare produkti, që është edhe më flagrante, do të thoja, sepse një produkt i pa kontrolluar është thjesht një bigjoz me shnajtin, unë kështu e quaj. Ti kur thua ndërgjegjësimi ndaj qytetarëve, dhe që ata me sa duket, më thënë, dhe ne mund të kemi ndoshta pjesë në gjithë këtë. Ku konsiston? Në sensin që duhet të shikojmë, duhet të kontrollojmë etiketën, të shikojmë nëse ky mall është brenda skadencës apo jo. Pastaj deri ku shkon ndërgjegjësimi i qytetarit? Nuk na lën aty. Jo. Apo nuk duhet të blejnë ndoshta tek këto që shesin fillimisht tek tregjet e pa kontrolluara kategorikisht jo, sepse ato munden, domethënë, unë e kuptoj shumë mirë, sidomos filozofinë e brezit të prindve tanë, që atë fermerin e njeh ka besim etj, mirë po faktet dhe analizat që ne bëjmë kohë mas kohë tregon që nuk ka asnjë fermer rreth i cili duhet kemi besim, sepse ajo lopë e pa matrikuluar është një lopë e cila nuk është e vizituar nga veterineri, rrjedhimisht është një lopë që mund të ishte trajtuar shumë mirë nga fshatari, por nëse ai vazhdon të merr qumshtin antibiotik, dëmi që i ka bërë shnajtit vet, por kryesisht fëmijëve, se ato e përdorin më shumë të qumshtin dhe sidomos të fermerëve, atëherë është nuk e rimerr veten. Le ta theksojmë këtë, Edona, sepse kjo është diçka që unë e vëre edhe tek njerëz, po quaj me shkolla etj, që besojnë ende tek qumshti i ardhur nga fshati, i ardhur me bidon. Edhe tek njerëzilliku i këtyre njerëzve që janë, dhe patjetër që ai mund mos ketë qëllim që të bëj keq fshatarin në këtë rast, por niveli bakterial mbetet shumë i lartë dhe antibiotiku gjithashtu e kuptosh. Eksakt. Atëherë të gjitha kafshët kanë periudhat e veta në të cilët duhet ta marrin. Ndryshimi është në momentin që e merr, duhet të ndaloj pjesa e të marrë, nuk e merr më qumshtin. Jo, deri në momentin që gjithë organizmi ka tret me radhë. Ku është ndryshimi? Është nëse po ta shpjegojmë thjesht për gjithë njerëzit që na dëgjojnë. Nëse ne marrim një qumshtë të një fshatar, do të them ai ka 1 ose 2 lop, jo më shumë. Dhe ne, nëse ajo është me ngarkesë bakteriale ose nëse është në antibiotik, të gjithë ngarkesën e marrim me një herë vetë. Ndërkohë që si funksionon me fabrikat ose punishtet e qumshtit, kanë shumë lop. Ato fillimisht edhe për shkak, domethënë, një pjesë me investimet e tyre se kanë 20 e sa vjet në treg, pjesa tjetër pastaj edhe me ndihmë të si të skemës kombëtare, edhe pastaj edhe së fundi dhe të pardit, kanë modernizuar duke filluar nga mjetet e transportit, sepse qumshti është një produkt shumë delikat dhe që aty nis. Mikrobet riprodhohen në një masë shumë të madhe nga momenti që mielet, lopa, deri në momentin që shkon duke e bërë këtë transport me tankera, ftohës, inoksi, me radhë. Minimizohet, por edhe kryesisht kur e merr nga 100 lopë, nëse njëra ose 2 nga ato lopë kanë qenë në antibiotik, prapa ajo shpërndahet, 98 të tjerat nuk janë në këtë efekt. Po institucionet përgjegjëse. Ç'mund të themi për institucionet shtetërore që se supozohet që ne nuk do fare ta vrisim mendjen për këto, por sepse paguhen njerëz që ta bëjnë këtë, të vrasin mendjen për këto, megjithatë ne vazhdojmë që të shqetësohemi. Unë mendoj që një konsumator duhet të jetë gjithmonë i shqetësuar. Tash sigurisht që ne kena problematika që janë shumë më të theksuara se sa vendet e Bashkimit Evropian, por mund të më thonë që pardje në vjen në një nga retailet më të mëdha marrë një produkt të skaduar. Nuk instinkti im i menjëhershëm është që si në vjen, si që sot për sot është vendi me standardin më të lartë në BE, po edhe kudo tjetër me e kontrollu etiketën, me e kontrollu minimalisht për afatin e skadencës, po pastaj edhe për gjithë përbërësit, pastaj duke rreziku në Shqipëri, pastaj kthejna tek sërish tek elementi pa etiket, siç është buka për shembull, që në studimin që ne po bëjmë këtë vit, është një në problematikat më të mëdha. Nuk ka kurrë far kontrolli se çfarë ka brenda një produkt pa etiket. Rrjedhimisht një produkt pa etiket është një produkt i pa gjurmum.
Për sa i përket pastaj institucioneve përgjegjëse, kryesorja sigurisht këtu është AKU-ja, Autoriteti Kombëtar i Ushqimit, një institucion që është krijuar në 2008-ën, prap edhe ky si kusht nga Bashkimi Evropian për pjesën e një ndër kushtet para se sa ne të nënshkruanim marrëveshjen e stabilizimit asociimit, por që po ta shohim rrjedhojën e gjithë institucionit dhe ne rrjedhojën e institucionit nuk e shohim me njerëzit që e kanë drejtuar ose që punojnë në institucion, ne e shohim me impaktin që kanë pas reformat ose puna e tyre e përditshme në siguri ushqimore. Nuk jam fare dakord dhe këtë e them nga çdo, duke qenë pedagoge, lexoj çik më shumë se sa pjesa politikane që dele flet një gjë ose një tjetër, a institucion ka kaluar në përveç se ka kaluar në 7 duar njerëzish në 7 vjet, nuk ka 7 drejtues për 7 vite. Nuk ka asnjë literaturë shqiptare ose botërore që thotë që një institucion, qoftë ky publik ose privat, se po ta vëni me në Irland, institucioni ishte praktikisht i privatizuar, që jep të llogaritë shteti. Po që e njëjta gjë si në privat si në shtet, një institucion që në 7 vite ka 7 drejtues, nuk mundet me kanë kurse si me pas objektiva afatgjatë, sepse dikush vjen, ka institucioni sigurisht ka prioritetet e veta, por edhe individi vjen me ide të ndryshme, të cilat në një vit ku ke kohë për me zbatu. Mirë, në fakt janë ato çka preken pra nga Edona dhe nga Albanian Food Industry, pra duke qenë se ata e prekin konkretisht situatën dhe e kuptojnë shumë mirë, kështu që gjithsesi është problematike. Është problematike dhe ne kuptojmë. Shtrëgojnë dhe gjetjet e studimit. Edona, shumë faleminderit. Faleminderit që ishe me ne. Ndërkohë do ta trajtojmë më tej këtë temë, pak më vonë do të kemi dhe Blerina Bombën këtu në studio për të mësuar se si ne vetë çfarë kemi ne në dorë të zgjedhim vërtet ushqime të shëndetshme, të ushqim shëndetshëm natyrisht edhe fëmijët tanë dhe veten tonë natyrisht. Por shkëputemi për pak, do të kemi më pas Erionin këtu në studio për të marrë dhe më të fundit nga rrjetet sociale dhe gjithçka tjetër që do të jetë në program. Ju mos u largoni. Jemi sërish së bashku, ora është 8:18 minuta, jemi gjithmonë drejt për drejt na dy CNN, bashkë me Blendin duke ju mbushur le të themi kështu me informacione ditën tuaj, fillimin e ditës tuaj, përpiqemi të jemi në kohë reale pranë jush me gjithçka që ndodh, por edhe duke ju zgjeruar paksa horizontin, dhe sidomos pas kur bëhet fjalë për rrjetet sociale. Absolutisht. Gjithçka që le të themi gëlon aty dhe ndodh që aty ndodh gjithçka. Gëlon është folja e duhur, jam shumë dakord me këtë. Atë kemi Erionin. Erion. Po, kemi disa lajme të ndryshme sot për sa i takon rrjeteve sociale. Do ndalemi fillimisht te një deklaratë e zonjës Artadade në një program televiziv dhënë jo më larg se 2 net më parë, ku ajo bën të thirrje që tani më qeveria duhet të ndrojë kryeministër, nuk është kundër një qeverisjeje të socialistëve, thonte ajo, por jemi kundër një qeverisje me Edi Ramën, tani më është një figurë e cila ka dhënë atë që mund të jepte dhe nuk mund të jap më shumë, ndaj duhet të largohet Edi Rama dhe vendin ta zërt dikush tjetër, një nga eksponentët e shumë të Partisë Socialiste. Por kjo ka ngjallur goxha reagime për sa i takon brenda partisë. Dhe një ndër to është edhe Blerina Gjulameti, e cila nëpërmjet një postimi në rrjetin social Facebook shkruan ndër të tjera se do thuash ti s'kam folur për Partinë Socialiste, por për Edi Ramën. Kështu flasin edhe kundërshtarët e Partisë Socialiste, thot ajo, që nga Saliu deri tek Mona, duke referuar pastaj ngjarjeve që ne vërtet kemi bërë gabime, por janë gjëra që mund të rregullohen. Kjo nuk do të thotë që ne duhet të hedhim poshtë atë që mban sot qeverinë dhe që mban mbi supe dhe peshën e të qeverisurit dhe logon e Partisë Socialiste mbi të. Ndër të tjera shkruan: "Jo, ne gabime kemi bërë patjetër, por as kemi vrarë e as kemi grabitur Shqipërinë." Se kujt i referohet me këtë, mbetet gjithmonë për ta kuptuar vetë. Do ndryshojmë temë? Nëse mund të qëndrosh, po më bën përshtypje ajo batuta e fundit, nëse ti mendon ndryshe, ke shkuar larg e dashur dhe mbase një kafe me ne të gjitha është koha që ta pish për qafime Blerina. Ka dashuri. Kjo tregon që mbase janë pak marrëdhëniet deri diku të ndera, me sa duket. Institucione në Shqipëri dhe kafja. Mirë, sigurisht. Në Shqipëri po. Lajmi i ditës së djeshme faktikisht ishte polici ynë shembullor. Dhe ky polic shoqërohet me një meme i cili është postuar në rrjetin social Facebook nga djali i kryeministrit Sali Berisha, Shkëlzen Berisha, por do ndalemi paksa gjatë te ky i fundit. Rrini të qetë, policia është në krye të detyrës, jep këtu ministrin e Brendshëm Lleshaj dhe poshtë policin i cili është në krye të detyrës, bëhet fjalë për policin i cili ngacmonte seksualisht një 15 vjeçare, lajmi i ditës tani më. Me njëherë ka reaguar vetë ministri Lleshaj në lidhje me këtë meme, në rrjetin social Facebook edhe ai shkruan ndër të tjera se policia e shtetit është gjithmonë në krye të detyrës pavarësisht se çfarë mund të ndodhi dhe çfarë elementësh mund të ketë në të, por ajo që mbetet është që është gjithmonë
në krye të detyrës. Një pervers mund të shërbejë si flamur për politikan pervers, thot ministri, por nuk mund të njollos askënd përveç vetes së tij dhe atyre që i gëzohen ekzistencës së tij. Mbështetje për policinë e shtetit shqiptar, shkruan ndër të tjera ministri, për t'ju referuar kështu që një ngjarje që apo le të themi më mirë një fjalë të urtë që thuhet në vendin tonë që nuk ka pyll pa derra, apo jo. Se ka dashur të mbaj larg edhe përgjegjësinë, që natyrisht le të themi të vërtetën, pavarësisht këtij rasti, të këtij përfaqësuesit policisë, efektivit policisë, natyrisht respektin më të madh për gjithë uniformat blu, sepse kjo nuk mund të njollosi gjithë punën e tyre. Ne nuk mendoj se e bën këtë gjë, nuk mendoj se publiku mendon keq për policinë e shtetit. Do të ky është dhe qëndrimi që përpiqet të mbajë ministri, madhomendje. Mirë, eci më tej. Do mbetemi te djali i kryeministrit. Ka një proces gjyqësor ndërmjet tij dhe Tauland Ballës, i cili është kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste për sa i përket privatizimit të operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike, dhe në lidhje me këtë procedurë të dy kanë thënë gjëra për njëri tjetrin që tani më po përballen në gjyq, një gjyq i cili me sa duket nuk do të mbarojë apo do të zgjatet në kohë, dhe jo më larg se dje pati një prononcim për mediat nga Shkëlzen Berisha në lidhje me këtë, ku akuzonte Tauland Ballën për shpifjet e tij të njëpasnjëshme që hedhin, por në një tjetër postim në rrjetin social Facebook, Tauland Balla shkruan ndër të tjera me një tjetër akuzë tani më për djalin e ish kryeministrit, dhe nuk ndalet më tek privatizimi i operatorit të shpërndarjes së energjisë, por me që sot dole nga strofkulla, a nuk më thua kur do të shkosh në Amerikë, ose më sakt, pse gojët e liga thonë se nuk të japin më bilet për Amerikë as ty dhe as motrës tënde se konatit jo e jo. Është kjo çështja që kemi folur për ditë me radhë, është një lajm i kryeministrit apo për te ish kryeministrit tani më për sa i takon vizave amerikane, në një prononcim të saj dhe në një reagim në lidhje me pyetjen që është bërë nga dy CNN, vetë ambasada është shprehur që ne që nga viti 2017 janari ati viti kemi mohuar të drejtën e hyrjes në Amerikë 170 personave, qofshin këta zyrtar apo familjarëve të tyre, por nuk do të thotë që ata nuk kanë të drejtën e mos aplikimit, pa dhënë emra konkret se kujt i referohen. Nuk e dim nëse Shkëlzen Berisha është në atë listë së bashku me familjarët. Tauland Balla po aludon pikërisht për këtë gjë. Patjetër në postimin e tij. Vetëm diçka doja që të nënvizoja në këtë, se vijon një gjuhë në mënyrën se si komunikojnë politikanët tanë. Tauland Balla është kreu i grupit parlamentar të partisë më të madhe dhe mazhorancës që drejton vendin, megjithatë shikoj për shkak që i shkruan mënyra si ti leh apo dole nga strofkulla jode, cilat janë gjëra që i bëjnë kafshët, dhe është dehumanizuese të flasim për persona sikur të ishin kafshë. Dhe këtë e bëjnë të gjithë. Mendoj se kjo është, nuk e di, po një prapambetje që duhet ka përcyer patjetër nga politika. Shumë e vërtetë. Patjetër, dhe unë këtu do ndalesha sepse jo më kot reagimi i Shkëlzen Berishës fillon duke marrë shkas nga fjalët që ai përmendte në statusin e tij, kundër të tjera thonte pas ka dalë nga Haleja, dhe ndaj ai e fillon pikërisht me fjalën tualet, duke u referuar kështu Tauland Ballës, pra shkon në të njëjtin kuadër mënyra e përgjigjes edhe fjalori i përdorur në raste të tilla. Ti i the kështu që unë nuk po zgjall, po ja anashkaloj të pjesë, por po jap përgjigjen për sa i takon mohimit të vizës. Ai thot, unë në Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimin Evropian, pavarësisht gojëve të liga që ulen mbi ty, duke referuar prap, udhëtoj si njëri i liri, pa shoqëruar nga trafikant droge, të cilët më pas shpërblehen me miliona euro nga taksat e shqiptarëve, duke referuar kështu gjithmonë çështjes që kanë ndër të dy për privatizimin e operatorit të shpërndarjes. Do ta lëm pas këtë, do lëm gojët e liga, do lëm fjalorin e pisët, për të kaluar diçka ndoshta që na intereson të gjithë. Ditën e djeshme, sikurse e përmendet edhe ju gjatë kalendarit edhe sot në histori, ishte 99 vjetori i të qenurit të Tiranës kryeqytet. Por është gjithashtu edhe 405 vjetori i themelimit të saj si qytet. Dhe me rastin në fjalë është zhvilluar sofra tiranase, ku ka qenë i pranishëm edhe presidenti Ilir Meta, që nuk mungon ndonjëherë në gëzime dhe hare familjare. Po, është baba i kombit, kështu që takon. Patjetër që po, por ju e di që mund të pëlqen ta marr pozitivisht presidenti gjithmonë, sepse është ndoshta karizmatik në këtë pjesën e përcjelljes së lajmeve në mënyrën më të mirë, sikurse thonte ai, me qetësi dhe dashuri në çdo gjë. Ai ka postuar gjithashtu disa statuse në rrjetin social Twitter, ku shkruan në njërin prej tyre në 405 vjetorin e themelimit si qytet dhe me rastin e 99 vjetorit të shpalljes si kryeqytet të Shqipërisë, pata nderin e veçantë të uroj sot nga sofra Tiranës e komunitetin e mrekullueshëm Tiranës.
gëzuar ditëlindjen e Tiranës son të dashur dhe shpalljen e saj kryeqendër të shqiptarisë. Nuk I referohem statuseve të tjera, por ai shkruan gjithashtu që Tirana tani më është mikpritse e njësër qyteteve të tjera dhe njerëzve nga kultura të ndryshme për të bërë kështu ajo sofra e madhe që I mban të gjithë bashkë dhe I bashkon. Një tjetër lajm I mirë lidhet me lajmin e dieshëm, nuk dua ta humbas këtë gjë, dhe ju e dini që unë ish kryeministri nuk mund ta lëndoj pa përmendur, meqense ai poston gjatë gjithë ditës dhe ne duhet të paktën të jemi mirënjohës që ai është aktiv në rrjetet sociale. Nuk I referohem lajmeve apo akuzave të shumta që ai nxjerr aty apo qytetarëve digjital që I shkruan në lidhje me probleme, duke nisur edhe tek pensioni I gjyshës, por do ndalem tek lajmi I dieshëm që ishte Dua Lipa. Sikurse e sollëm në vëmendje edhe dje me rastin e marrjes së 2 çmimeve Gremi, Dua Lipa ishte një ndër ikonat që nderoi Shqipërinë dhe shqiptarinë bar, kështu që Sali Berisha ka gjetur rastin të bëj edhe një status për sa I takon kulturës, kundër të tjerë shkruan, ajo mbrojti të çmimin Gremi, shpallet artistja më e re, më e mirë e vitit. Por nata e ceremonisë vjetore të çmimeve Gremi thot ishte e magjishme për Dua. Ajo fitoi dhe çmimin Best Dance Recording. A thua se ish kryeministri është I frymzuar nga kjo lloj muzike teksa shkruan. Po hapësiresh nga muzika që frymzon. Patjetër që paraqikoni kryeministrin. Do doja të isha në zyrën e tij dhe të shihja se çfarë dëgjon në kohën e lirë. Best Dance. Dëgjoj, jemi një kat më poshtë ke kryeministrin, kështu që edhe mund ish kryeministrin. Thua? Po, edhe mund ta verifikosh. Mirë. Edhe me pastaj. Super. Që se dëgjon. Tani me siguri do të duket dëgjuar up. Shumë mirë. Shkojmë edhe tek tani për një moment për të marrë edhe më të fundit nga sporti, do të takojmë edhe një herë Kris Martirën për këtë dhe pastaj do të kthehemi në studio me një bisedë me Garina Bomba, e cila na bashkohet për të folur për disa nga zgjedhjet që ne mund të bëjmë, që mund të jenë më të mira dhe në dobit shëndetit ton kur ushqehemi. Patjetër duhet marrë një informacion sepse shpeshherë mënyra se si ushqehemi ne ankohemi, flasim edhe për sigurinë ushqimore, por shpeshherë jemi edhe ne që ndoshta nuk bëjmë zgjedhjen e duhur dhe ndoshta do ta bëm pak më në punë mendje, se çfarë sillim në tryezat tona. Por gjithsesi, le të jemi sërish me Kris Martirin në studion e lajmeve, marrim informacionet e fundit nga sporti. Dhe një herë tjetër përshëndetje Kris për të fundit, linja për ty. Përshëndetje Alona, mirë do të marrim dhe informacionet më të fundit sa I përket kësaj hapësire sportive, do të flasim pak për Mercaton. Aaron Ramsey është zyrtarisht një lojtar I Juventus. Lajmin e vend të ditur vetë klubi bardhezi nëpërmjet një postimi në rrjetet sociale, atje ku I uron mirëseardhjen lojtarit të tyre më të ri. Mesushori Juelcian do të lërë Arsenal pas gati një dekade dhe do t'i bashkohet bardhezinve në verë me parametra zero. Ajo që bie në sy është paga e lartë që 28 vjeçari do të përfitojë në Torino, plot 400.000 euro në javë. Flasim tani për basketbol, tashmë faza play-off është vërtet në rrezik për Los Angeles Lakers. Skuadra e LeBron James u mposhti 143 me 120, këtë herë nga një super Joel Embiid, I cili shënoi plot 37 pikë. Fitore drithëruese ndërkohë për Golden State që mundi në sekondat e fundit Miamin dhe ruan kryesimin. Në takimet e tjera mbërritën tek suksesi edhe skuadrat e Dallas, Sacramento dhe Orlando Magic. Jemi në Formula 1, Toro Rosso ka zbuluar makinën e re me të cilën do të garojnë në botërorin 2019. Skuderia italiane prezantoi një ditë më parë ndryshimet e reja në një vendçet e tyre. Dizajni mbetet pothuajse I njëjtë me atë të një viti më parë atje ku dominon ngjyra blu. Ndryshimi më I madh është dyshja e re që do të garojë për makinat e Hondas, me Daniel Gvad dhe debutuesin Alexander Albon. Toro Rosso gjithsesi mbetet një ndër skuderitë me buxhetin dhe stafin më të vogël në Formula 1, si rrjedhoi edhe rezultatet në vitet e fundit kanë qenë tepër modeste. Këto kanë qenë gjitha zhvillimet sportive për ditën e sotme. Ne do të shihemi nesër, linja për ju Blenda Aulona. Shumë faleminderit Kristin. Faleminderit Kristin. Ndërkohë kemi një tjetër informacion të fundit për të marrë apo jo? Do të paktën në lidhjen e parë që kishim me Tanjën na tha se shiu do të ishte deri diku rreth nga dreka. Nga dreka jemi me shpresën që ndoshta mbasditja dhe ditët në vijim do të jenë me diell, por le të bëjmë edhe një përmbledhje me gjithçka që ka të bëjë me vendin dhe me rajonin e Tanjën. Tanja sërish. Po, në fakt nuk është se ka ndryshuar informacioni, thjesht rikujtojmë shikuesit që rreziku për rreshje të pakta shiu në zonat qendrore dhe jugore mbetet deri sot në mesditë, ndërkohë në juglindje do të ketë ka rreshje dëbori kjo edhe pak pas mesditës. Veriu që në këtë momente dhe për 2-3 orë kthjellohet, presim përmirësim, pra në pjesën e dytë të ditës presim përmirësim dhe thuajse kthjellimi në gjithë territorin shqiptar. Ajo çfarë do të jetë problematike sot janë vlerat termike ku mëngjesi ka shënuar rënje. Rënja do të vijojë e ndjeshme edhe në orët e mesditës.
Nëse di ishim 17-18 maksimumi sot nuk ka përcjell vlera 13-14 gradë Celsius dhe kjo do të shënohet në jug, pasi rënja në jug do të ndihet akoma më shumë nesër. Nuk ka ndonjë informacion shumë ekstra, edhe Kosova pak a shumë prapis e pare ditës së sotme në Kosovë mbetet me rishje të pakta dëbore, mes ditave në vijim, duke se është pak a shumë e ngjashme me veriun e Shqipërisë, do të jetë kryesisht me kthjellime, temperaturat do të ulen me 5 gradë si në mëngjes dhe në mesditë në Kosovë. Nuk ka ndonjë informacion shumë, do të thonë ndonjë ndryshim në informacion, thjesht theksojmë faktin që temperaturat janë ulur sot, ulen nesër edhe pas nesër me 2 apo 3 gradë në secilën prej ditëve, por moti vjen të jetë i kthjellët në 90% të territorit shqiptar. Shumë faleminderit Tanja për gjithçka që na ofrove lidhur me motin dhe sinoptikën për ditën e sotme. Ne do të ndërpresim programin këtu shumë shkurt, në anën tjetër të kësaj ndërprerje do të takojmë këtu në studio Blerina Bombaj për të marrë disa këshilla mbi zgjedhjet që ne do të bëjmë për të ushqyer më mirë. Jemi sërish së bashku për të folur siç e anoncuam përpara se të shkëputeshim, pikërisht përqendruar tek ky segment i gjatë që kemi patur në emisionin tonë për sigurinë ushqimore, një temë që na prek të gjithëve. Do të çojmë deri në fund. Po, sepse folëm pak më parë pikërisht për rastet që janë konstatuar shpesh në ushqimet që ne konsumojmë, që vërtet janë alarmante, por siç tham, nganjëherë është edhe përgjegjësia jonë tek ushqimet që zgjedhin, mënyra se si i vendosim ato në tavolinë dhe pastaj konsumojmë, edhe për të jetuar natyrisht shëndetshëm dhe për të marrë sa më shumë më e cilësi të mundemi le të themi ato ushqime që vërtet na bëjnë mirë për organizmin. Dhe për të folur për këtë që anoncuam, kemi Blerina Bombën, dietologe klinike apo kjo dietologe klinike, po bëm kurioz të dy Blerin për ku ndryshon nga një nutricionist për shembull që përdoret gjithashtu. Atëherë, ndryshimi midis nutricionistit dhe dietologut dhe pastaj dietologut klinik, po midis nutricionistit dhe dietologut është se një nutricionist mund edhe të vetë shpallet e tillë në sajt të trajnimeve të ndryshme apo të leximit të shumë që mund të bëjë vetë dhe ka për detyrë që të këshillojë në mënyrë të përgjithshme popullatën ose grupe njerëzish ose individ në lidhje me ushqimin e shëndetshëm. Ndërsa një dietolog duhet të ketë plotësuar një formim akademik të caktuar prej 4 vitesh, pra një shkollë bachelor universitare, e cila i jep mundësinë e titullit dietolog dhe gjithmonë një dietolog është nutricionist, ndërsa një nutricionist nuk është dietolog, sepse në Shqipërinë tonë keq kuptohet fjala dietolog dhe mendojnë që një dietolog jep dieta dobësimi, ndërsa një nutricionist është ai që na këshillon dhe duhet të na japë. Kuptohet edhe fjala gazetare. Sugjerimet. Ndërsa dietologu klinik është ai që ka bërë dhe një praktik të paktën 1 vjeçare në spitale shtetërore. Di shkollën 4 vjeçare? Bën, po, ose brenda shkollës 4 vjeçare, ose vetë shkollës bëhet një vit praktik në spitale ku ti merr aftësimin e duhur për të ofruar dieta për patologji të caktuara dhe për terapi. Qartë, mirë, e sqaruam edhe këtë sepse kishim vërtet një nish ndërkohë. Mirë, Blerina, për të kthyer paksa tek tema jonë, në fakt e kemi hedhur edhe si pyetje në Facebook dhe kanë qenë të shumtë ata që na kanë shkruar, po dua ta nis më një herë me një reagim të Erionit, i cili thotë kur ne pyesim se çfarë mendojnë për sigurinë ushqimore, dhe ai thotë i tmerruar, i trembur, i llaktarisur, i lemerisur jam. Sa herë që shkoj dhe dua të blej. Ndoshta pak e ka egzageruar pak, por që jemi vërtet në këto jemi edhe pak kështu të prirur për të egzageruar dhe ndoshta egzagerojmë atje ku s'duhet më shpesh se sa atje ku duhet, sepse ka një kaos informacioni dhe në përgjithësi siguria lë shumë për të dëshiruar në Shqipërinë tonë ku shumë gjëra lën për të dëshiruar fatkeqësisht, sepse gjithçka ka të bëjë me një cilësi dhe standard jetese në përgjithësi, domethënë. Kështu që siguria ushqimore është një must, domethënë një ushqim duhet të jetë në mënyrë absolute i sigurt. Pastaj vjen cilësia, freskia e tjera. Po siguria është detyrim i absolut për çdo konsumator, sepse siguria është ajo që ty mund të shkaktoj edhe vdekje të menjëhershme, mund të shkaktoj një patologji të pakthyeshme mbrapsht, të pakorrigjueshme, pra një helmim, le të themi, nga ushqimi mund të shkaktoj edhe në 6 muaj që ti nuk e merr vesh se nga se e ke patur, një paralizë ose një dështim të veshkave. Pra flas për sigurinë ushqimore për sa i përket anës bakteriologjike, po siguria ushqimore përfshin disa elementë që janë ana biologjike,
ana kimike dhe ana fizike. Pra, ushqimet mund të jenë mbartës të mikrobeve apo të viruseve të caktuar apo të parazitëve apo të mikotoksinave, siç është aflatoksina për shembull, që është bërë shpesh herë diskutim në Shqipëri dhe në qumësht, në të gjitha aflatoksina faktikisht gjendet e drithrat, është një myk që prodhon, është një mikotoksin, pra është një toksin që vjen nga myku i cili zakonisht qëndron te drithrat e fasulet, kryesisht e misri dhe lopët që han misrin. Përmes ushqimit del në kalon nëpërmjet zinxhirit ushqimor. Tani, unë e vë shumë në dyshim nëse në Shqipëri kontrollohet ushqimi që han kafshët. Unë mendoj që nuk kontrollohet nuk kontrollohet dot, nuk arrihet të ketë një kontroll me një standard caktuar as vetë kafshët dhe qumshi që ne ham, e jo më ushqimi që ato kanë konsumuar. Jo, flasim për ushqimin që han njerëzit. Po pikërisht, po janë shumë të lidhura. Për shembull, aflatoksina është një mikotoksin që çon në kancer të mushkërisë, e vërtetuar katërcipërisht, dhe ne nuk dim, ne nuk kemi absolutisht asnjë të dhënë se sa është aflatoksina në qumshin që ne pim apo në produktet ku ajo mund të gjendet. Pra, unë nga burimet të mia, nga institucioni përkatës, deri më tani nuk di nëse ose dhe vetë ata persona që punojnë në AKU për shembull, ose kanë punuar në AKU, nuk kanë pasur ndonjëherë informacion se sa aflatoksin kanë këto produkte. Po mirë, Blerina, atëherë çfarë do të bëjmë ne? Atëherë, siguria ushqimore, domethënë, deri këtu folëm pak për anën biologjike, pastaj ana fizike është pjesa e kontaminimit me xham, me plastik, me me gjëra fizike që mund të gjenden, dhe ana kimike, pastaj është gjithë kjo pjesa e pesticideve, hormoneve që mund të përdoren, domethënë, gjatë trajtimit, gjatë prodhimit dhe gjatë trajtimit të ushqimit. Të gjitha këto duhen kontrolluar absolutisht nga një ent rregullator që është AKU-ja. Të gjitha këto duan një investim kolosal, që normalisht një shtet i varfër si Shqipëria, pa diskutim që do ta ketë të vështirë që të ngrej një strukturë që të kontrollojë në çdo vend ku prodhohet ushqim, ku trajtohet, ku transportohet, ku mirëmbahet dhe ku tregtohet, të ketë mundësinë që të kontrollojë vazhdimisht në mënyrën e duhur ushqimin që ne konsumojmë. Kështu që megjithatë unë mendoj që kam përshtypjen që ministri i sapo emëruar Çuçi e ka marrë si sfidë të madhe pjesën e sigurisë ushqimore dhe uroj shumë, domethënë, që të bëhet realitet, sepse realisht çfarë bëjmë ne nëse në Shqipëri nuk ham në mënyrë të sigurt ushqim, domethënë nëse ne nesër pas nesër jemi duke çuar veten drejt sëmundshmërisë nga ushqimi, na rrofshin gjithë të tjerat që po investohen këtu, nëse ne nuk investojmë në ushqimin që ham. Sepse do të ishte një ironi, siç ti e nënvizon, që në një vend mesdhetar, si Shqipëria, me klimë, një vend bujqësor, mund ta quajmë, ku prodhohet vazhdimisht, me diell kaq shumë, me det, vuajmë për shkak të ushqimit që ham. Doja që të shikonim po shikoj në Instagramin tënd, edhe her pas here ka edhe gjëra që se ti flet vazhdimisht për ushqimin e të ushqyerit, po diçka që të kishte bërë përshtypje ishte menuja në një çerdhe, diku në vendin tonë. Një çerdhe në një qytet të Shqipërisë, është çerdhe shtetërore. Çerdhja numër 1. Dhe gjëja që të kishte bërë përshtypje ty ishte se si po quaj croissantet, shërbeheshin bashkë me makaronat, dhe pilafin dhe një sasi e madhe brumi. Çfarë pak për këtë? Croissani ishte bashkë me syltjashin për vakt të mbasdites, revani me pure pluhur ishte prap një vakt të mbasdites, qumësht me biskota dhe buk me gjalp, me djath prap vakt të mbasdites. Nuk jam e sigurt nëse janë zgjedhje apo janë të dyja bashkë, po të jenë të dyja bashkë është akoma më katastrofë. Por që vëmë re që në një menu të tillë ku fëmijët shqiptar ushqehen për ditë, dhe kjo është dramatike sepse nuk është se shkoj një herë, han pizza me familjen edhe është një ushqim që nuk ndodh për ditë, po ky është ushqimi për ditëshëm dhe ky formon shëndetin e këtyre fëmijëve dhe është katastrofë se si mund të ushqehen këta fëmijë me kaq shumë miell të përpunuar, me kaq shumë sheqer dhe kaq shumë yndyrë, e cila sigurisht që nuk është vaj ulliri, nuk është as gjalpi i freskët i lopës, po padyshim që është cilësia më mizerabël sepse dhe kuotat kostot, domethënë kuotat që paguhen për këtë ushqim janë shumë të ulta dhe nuk mund të pretendojmë që do ketë cilësi. Paguam pak edhe do marrësh pak. Po sigurisht se si mund të blej me 1000 lekë që paguhet Dita e fëmijëve aty, si mund të pretendojë që do marrë vajin e ullirit që kushton të paktën 6000 lekë litri. Po në atë menu
menu, ajo që është pra janë dy gjëra, para te skajsh për përdorimin brumit, edhe sheqerit dhe mungesa e zerzevateve dhe frutave. Domethënë ka 2 herë supë me perime, ka gjatë gjithë kohës pure me pure e cila thash është plur, nuk është as nga patatja e freskët, edhe makarona, tavkosi me pastiqe, domethënë ka kombinime të cilat janë vetëm sheqer, vetëm amidon. Është një anshmëri e theksuar, shumë kalorike si menu, dhe krejtësisht e varfër nga elementet ushqyes që kanë nevojë fëmijët. Domethënë, aty veza pothuajse mungon, qumshti pothuajse mungon, kosi nuk diskutohet, zerzavatet, frutat nuk shifen gjekundi, fasule, bizele absolutisht mashur, ka karrota që fëmijët domethënë kanë nevojë për vitaminën A hekur. Është ta shëndetshëm, është dhe kushtueshme? Kjo është një bindje faktikisht që nuk qëndron. Për disa ushqime mund të themi që të zgjedhësh cilësinë, për shembull vaj ullirit ka kosto. Nuk mund të pretendosh që do marrësh një vaj ulliri me të njëjtin çmim sa mund marrësh një vaj lule dielli. Por për sa i përket cilësisë, atëherë nuk mund të thuash është i kushtueshëm kur ti e di se sa shumë të ofron në krahasim me vajin tjetër. Nga ana tjetër, nëse ne bëjmë edhe kemi informacion, edhe bëjmë dhe pak zgjedhje të zgjuara, mund të kushtoj dhe shumë më lirë një ushqim shumë i mirë. Por, nga ana tjetër, shumë fëmijë të zonave për shembull rurale, që unë i shikoj se jetoj dhe vetë në fshate dhe i shikoj se si janë zgjedhjet e tyre në përgjithësi në shkollë, kam dhe një shkollë afër dhe i shoh gjatë gjithë kohës me diçka të gatshme në dorë, siç janë këto brioshët, çibukët, gjëra të gatshme, pra kalori boshe të cilat bota sot po i ndalon për fëmijët dhe po ndalon dhe marketimin e tyre nëpër televizione, jo më shitjen e tyre nëpër ambiente shkollash. Nga kjo anë, këto janë ushqime që kanë një akses më të kollajt për një masë e cila ka një mirëqenie pak më të ulët ekonomike flas. Dhe janë ushqime të lira dhe blihen kollaj nga një stres që ndoshta nuk ka më shumë mundësi që të shijoj ushqimin. Ta jep fëmijës një monedhë me vete në mëngjes që të blejë. Po ata fëmijë mos haroj që në shtëpitë e tyre kanë pemë me fruta dhe i përçmojnë, sepse kjo është ana tjetër pastaj e edukimit që duhet. Është edhe edukimi dhe çfarë. Sepse po flisim për fëmijët në fshat, që kanë po themi akses në fruta. Po flas për zonat rurale ku fëmijët janë në një peshë, po ti shohësh obezitetin në zonat rurale, nuk e them me statistika, po me sy se sa kam bredhur edhe shumë Shqipërinë, nuk është se kanë një prevalencë të obezitetit të theksuar, por keq ushqyerja në zonat rurale është e padiskutueshme sepse fëmijët janë akoma në atë fazën e tranzicionit ku ushqimi i shtëpisë ju duket një gjë demode dhe diçka e bler jashtë ju duket një mirëqenie, një shpërblim për veten. Pra, të shohësh se çfarë ofrohen në mini marketet e zonave rurale është të vësh duar në tokë. Ndoshta edhe pak dhe përgjithësi e prindit apo jo? Është prindërve. Megjithatë, unë do të thosha që konsumimi i këtyre brioshëve të paketuar edhe biskotave 100 vjeçare, po quaj gjitha në këto prezervantët që ata kanë, ndodh edhe në spitale. Kemi parë që makineta shesin në spitale ku supozohet ti më the që një dietologe klinike duhet të kalojë një vit në një spital, po edhe spitali vetë ofron çokoladën e këtij. Nuk kam punuar vetë në QSUT edhe në pavionin e diabetologjisë dhe endokrinologjisë për jashtë është një makinetë e tillë që ka edhe që mund të vdesin gjithë pacientët. Lëngje me sheqer edhe kjo pastaj tregon lëngjeve. Po ti shikon në një supermarket koshat. Qofse do vësh re, domethënë unë i vëzhgoj vazhdimisht kur shikoj se çka kanë marrë njëri, çka ka marrë tjetri, se është smundje profesionale. Aty shikon se çfarë ka akoma, domethënë kur shikoj koshat e mbushur me ushqime të gatshme të tipit patatina, po me ato lëngjet, me ujë me sheqer edhe kimikate, se aty s'ka absolutisht asnjë gjë prej frutit. Fruti është vetëm në figurë. Figurë, sigurisht vetëm në foto. Them sa punë duhet akoma, jemi jashtëzakonisht shumë mbrapa, jemi shumë pra është ajo që po themi që shpeshherë ne themi nuk na servire, nuk kemi të sigurt në mënyrën se si ushqemi, por nga ndonjëherë jemi edhe ne vetë që base ne kemi një mungesë informacioni të theksuar. Ne kemi edhe një problem tjetër, që kemi edhe disa bindje fikse dhe ide fikse për ca gjëra dhe nuk duam t'i ndryshojmë. Domethënë, dhe kur del një specialist dhe i thotë që shiko, gjiza është shumë e mirë. Pse me gjizë do rriten kalamajt tanë.
Do me thënë, ka dhe ca ide fikse, po gjiza është e shkëlqyer, se gjiza s'ka si ngjyrën e ngopur të djathtë dhe s'ka kripën e tepruar. Po themi rikota, ndoshta do ta përdorim. Do me thënë, ta kam fjalën që një gjë është që të mos dish dhe një gjë tjetër është mos duash të dish dhe ne i kemi të dyja këto ose të dish keq diçka. Do me thënë, një pjesë e mirë e njerëzve akoma janë me idenë që fëmia duhet të hajë, duhet të ngopet. Dhe shkollave, në këto dyqanet apo bizneset janë pranë shkollave, gjithmonë ofrohet për fëmijët po flas. Ke byreqet, ke hamburgerat, ke biskotat, sepse këto janë ushqimet që nuk prishen. Normalisht janë ushqimet që shumë e vështirë që të kërkosh të hash për shembull diçka proteinike, po themi në mëngjes, pa bërë nuk e gjen kurkund të ofruar. Shumë e vërtetë është. Mirë, kjo është një temë që vërtet do shumë diskutim, sepse nuk mund të ndryshohet ai sot Blerina mentaliteti që ne kemi dhe që natyrisht duhet shumë punë, por që gjithsesi duke folur pak nga pak mbase diçka. Ne përpiqemi vazhdimisht, edhe besoj që shumë gjëra janë bërë, se edhe në gjithë këto vite, domethënë, ndërgjegjësimi pa diskutim që ka filluar të rritet, por që e rëndësishme është që njerëzit të kuptojnë që tashmë nuk është vetëm sasia e rëndësishme, e kemi kaluar pak a shumë, ndoshta ka zona që vuajnë për ushqim, për sasi ushqimi, sepse Shqipëria ka zona të varfra plot, dhe ata ndoshta me zore sigurojnë bukën e gojës, le të themi, por të paktën të kuptoj gjithë ajo pjesa tjetër që është një pjesë e mirë e popullatës që nuk është e rëndësishme vetëm sasia. Sot, cilësia e ushqimit është ajo që përcakton ecurinë e shëndetit të çdo fëmie që rritet. Mirë, ne të falenderojmë Blerin për këtë informacion. Besoj që në këtë moment mbase dikush është duke përgatitur mëngjesin dhe ndoshta do mendojë dy herë apo ndonjë nga zonja do të shkojë të bëjë pazarin e përditshëm dhe të gatuaj. Ne ju dham disa ju tërhoqëm pak sa vëmendjen, kështu që bëni kujdes për atë që shtronin tavolinë. Faleminderit Blerin Shmene. Shumë faleminderit. Dajeni këtu atëherë. Dajeni këtu, zonja Zotrin. Kjo ishte Dita Jonë për ditën e sotme. Edhe sot këtu në ekranin e A2 ne do të rishihemi nesër në orën 7. Patjetër do të kalojmë tani linjën tek Alba Lishani dhe Ditari dhe më pas natyrisht diçka tjetër që ofron A2 në ekranin e tij bashkë me Shtadën Bletin do takojmë sërish në orën 7. Do të jemi këtu të kryer pritur me shumë informacione dhe diçka tjetër që do të përgatisim për ju. Mirupafshim.